Mirë se vini vitin e rodhës. Këtë vit do mundohem të përgjigjem pyetjeve në YouTube channel që më janë shtruar, edhe të shpjegoj domon detaje. Në rregull, tani shkojmë pyetjen e parë. Thot kam një Facebook mjaft aktiv, kam dhe Google AdSense. Që kam aktiv me parë nga YouTube channel, por nëse kishe post mundësi me bo një video si lidhet AdSense me website dhe fanpage. Okej, me fanpage me Facebook nuk lidhet ajo. AdSense s'ko gjë të bëj me Facebook, por me website po. Me website ka disa platformat e website-it, varsisht qëllën e zgjedh ti. Mënyrat më të lehta në platformë që keni qoftë me WordPress, me Wix, edhe keni me Blogger. Këtu janë metoda shumë të lehta që mundi me dizajnu, do mos çdo njëri prej jush mund ta dizajnoni një website, është thjesht që është shumë e thjesht. Ka video këshilla, do mos hap pas hapi si të krijohet prej fillimit deri në mbarim një website, edhe vetëm të ndiqni ato hapa, do mos mund ta krijoni atë website. Por unë duhet shpjegoj dhe mone në detoj se se bëhet kjo. Spori dhe mone duhet shkujmë të kyqem në një AdSense account. Tani nëse vetëm keni AdSense account, krej që farë duhet ju ta implementoni apo ta instaloni kodin AdSense drejt për drejt në website, në blog, ku do dhe me thonë varsësht prej platformit që ju keni. Duhet shpjegoj edhe në blogger në blog, që është forës dhe me thonë, është një platform krijuar nga Google ku ti mund të krijosh një blog lloj websiti që është folas dhe nuk ka nevojë të mund të pagosh asgjë. Është metoda tjetër, keni WordPress folas po ashtu, por jeni të limituar se çfarë mund ndryshoni të bëni të dhe keni hosted WordPress që do thotë që ju do të bleni një web host edhe kot shumë domethënë në internet, po ashtu do të bleni një domain, domaini mund ta zgjidhni ju sipas dëshirës juaj. Edhe kuptuat nëse ajo dikush tjetër nuk e ka marrë atë domain me atë emër që ju dëshironi. Nëse ka marrë atë, ju duhet të bëni disa ndryshime me një domain që askush nuk e ka. Pra, shkojmë sporit të kyçim në AdSense. Pas kyçës në AdSense është shumë e thjeshtë, fort e thjeshtë, domethënë vetëm shkoni google.com. Domethënë keni këtu google.com. Kjo viza thyse edhe AdSense kaq edhe ju kërkon domethënë që të kyçni me Gmail account edhe passwordin që ju keni javë domon kur keni krijuar atë account. Pas kyçës atëherë futni drejt për drejt në dashboard, kjo është Google AdSense dashboard, edhe klikoni në sites. Këtu janë ato dy websajte që unë kam shtuar dhe kam krijuar domethënë dy prej tyre. Kam edhe shumë tjera, po nuk kam dashur të komplikoj disa nga ato. Këtë kodin vetëm posa e kam instaluar tani kohëve të fundit, por gjithmonë shkoni drejt këtu ku thot add site, pastaj duhet të jetë me http apo me http edhe domaini juaj .com apo .net apo .info, varësisht se çfarë çfarë keni. Këtë rastun do të shtoj një domain që ndoshta edhe nuk ekziston, vetëm sa për të tërguar domos se instalohet kodi. Ok, shkruajmë pra e gjojmë një domain e vetë për shkruaj http, ok, të market, tani do shkruaj këtu edhe www.lojmi.im23.com. Qëllimi kësoj për e marrë vetëm demonstrim kjo domain, do shtë edhe nuk ekziston fore, por ju kërë e blinë një domain, atëhere e keni domenin juve me URL edhe duhet shfoqni këtu. Mund tjetë me .net, .com, .org, e shumë tjera info, e shumë tjera dhe mund që varse qëfori jo keni zgjedhë. Ma mirë është me .com, përshka këtë që gjindit më kolaj. Shkojmë next, e tani thot, implemento, apo kopjo kodin për ta instalu në website-in të uj. Tani, nëse keni blogger, atër unë do shkoj të shtypi blogger, edhe do shkoj edhe me WordPress që svegoj edhe ato. Edhe tani këtu thot for a kolaj, thot instaluhe në head, të më thonë kjo hopja e klopave, head, H-E-A-D, edhe mbyllja e klopës. Për ta gjithë këto është shumë thjesht, shkoni në themes apo settings, në falën se kam përdur për një ku që qëj njëra për tjene layout. Okej, të më shkoni në themes,
Pastaj mund shkoni në customize. Vërtet kjo këtu në krohën e djallë, më falni, kjo këtu, edhe edit HTML, dhe më honë edit HTML. Tani, në tastaturën që uj, shtypni CTRL edhe mboni atë CTRL me njënë ndorë, edhe vetëm shtypni shkrunjen F. F ko qëllimin për find, apo J. Në këtë rast, dhe më thonë shfoqet kjo këtu i lartë. Kreç farë duhet ju, ta shtypni këtë, ta shkruni këtë head, dhe më thonë, edhe i here, shkruj me F, hopet kjo search këtu i lartë, hopim klopen, head, mbyllim klopen, edhe pastaj enter, në tastaturën të juaj, vetëm shtypni enter, ju dërgon edhe, dhe më thonë shfoqet ajo head me një ngjyrë tjetër ku ju shpjegon që ato gjindet më on head. Tani, shtypni enter nëse dëshironi 1, 2, 3, edhe kthene mbrapa vizën ose me mijun mouse, me mijun kompjuterit, ose me arrow me shigjetin që është lartë. Edhe e shfaqni diku në mes që mos ju përzihet me këtë kodin tjetër. Nëse dëshironi ta largoni në të ardhmen, mundin e kallaj. Pastaj, kopjoni këtë kodin këtu, copy, shkojmë edhe kalojmë paste. Tani kemi Google AdSense kodin, dhe më thonë këtu, edhe ne me këtë kod i tregujmë Google që ky blog është i yni, sepse patjetër duhet kish akses në këtë blog me email, password dhe gjitha, që të mund të arrish dhe më thonë me shtu këtë kodin këtu. Në fund fore, të më thonë duhet edhe ta bëjmë save këtë kodin. Këtë rast save e kemi në krohën e djathtë këtu poshtë ku në përshfaqje mausin. Klikojmë në save, edhe punën tonë me blogger e kemi kry, tani i mbetet edhe vetëm klikojmë në submit. Në momentin që shtypëm submit, ne i tregojmë Google që kodin e kemi instalu me sukses, pastaj Google do instaloj reklamat dhe nëse ju apranon blogun, do instaloj reklamat aty. Mënyra tjetër është që këtu janë me bloge, dhe më thonë që kanë diso vite ndoshta të aktivizune, që janë live diso vite. Por në rrasit tjera mundi me shku edhe ads. Edhe krejt që farë duhet prej blogëri, duhet konektu. Më falni se do shkojmë mbrapa në blogët, spori. Edhe do shkojmë në earnings. Tani, këtu normal është do shfoqet dhe më thonë një buton me ngjyrë orange ku thotë që ju keni drejt të aplikoni edhe prej atyjët vetëm bën lidhjen e blogut me AdSense. Kaq, lidhja e blogut me AdSense është mënyra e njëjtë e parafër dhe më thonë si që është me YouTube kur ju e lidhni një channel YouTube-es. Besoj që kam kriju edhe video tjera ku ju kam spjeguar për këtë. E di që kam kriju një video tjetër ku ju kam spjeguar se si lidhet blogu me AdSense, prandaj ja vlen të mos shiquat ajo video nëse vërtet e shironi. Këtu ishin vetëm disa këshillat vogla që ju me kuptuat të mos se si shkon procesi. Procesi tjetër drejt për drejt tani do ta bëjmë me website apo WordPress. Konektimi është shumë i kollajshëm këtu. Blogu duhet të jetë mbi 6 muaj i vjetër, nëse është blogu i ri, atëherë ju duhet të fitoni një besim të Google gjoja që ata t'ju apranojnë blogun tuaj për monetization apo që të shfoqin reklama drejt në blog. Për ndryshe do, nëse një blog është i ri, në këtë rast un kam këtë blog që është i ri, atëherë nuk shfoqet derisa të bëj disa postime, diçka tjetër që të arrij, domethënë atë nga Google që të ma pranoj blogun për monetize. Në këtë rast nuk është, po në vite të tjera kam shfoqur disa prej blogëve të mia që kanë qenë e kam pas të gatshëm për monetize edhe vetëm i kam lidh. Lidhja është shumë e kollajshme, vetëm shtyp butonin aty, thot me cilin AdSense account po dëshiron të konektosh, zgjedh AdSense account që ti dëshiron, pastaj të kthen drejt për drejt në blog pas lidhjes. Kaq lidhja është bërë me sukses, i mbetet Google domon drejt për drejt që ta pranojë atë blog apo jo. Hopi i dytë, shkojmë tek WordPress website nëse ju posedoni. Tani jemi tazëm në websajtin. Ky është një website me wordpress.com. Edhe si që thash më parë, domethënë kam bler edhe domain.
Shumë nga ju e shtronin disa pyetje sa përket asensit nuk me pranon, na pranon gjuhën shqipe e tjera e tjera. Ti u them vërtetën, për fat keq në gjuhën shqipe nuk pranohet një website për momentin të paktën flasun këtë kohë, se ndoshta me kalimin e kohës i lutem Zot që ajo të vërtet ndryshoj edhe Google do më ndryshojnë këtu që mos të limitoj disa shtete, edhe të na pranoj, edhe nëse pranon gjuhën shqipe në atë rast, atëherë kur them e pranon gjuhën shqipe, nuk është që nuk e pranoj si gjuhë shqipe që është një shteti, por nuk e pranon reklamat shfoqen në disa gjuhë. Nuk është vetëm gjuhë shqipe, por edhe disa tjera nuk pranon shfoqen reklamat. Apo një website që është në atë gjuhë, nuk e lejon të që reklamat shfoqen. Kjo mund ndodh për shkak që nuk ka reklamues të mjaftueshëm. Për shembull, nga Kosova, Shqipëria e tjera nuk kemi shumë reklamues që reklamojnë në Google. Prandaj edhe kur s'kemi reklamues, atëherë edhe publikues jemi na që publikojmë gjësën dhe ndryshme, apo dhe kryon websajtin, atëherë nuk ju pranon përshkak që nuk o reklamues në atë gjuhë. Shumë nga kompanitë ndryshme nuk dëshirojnë që të shfoqen reklamat në një gjuhë tjetër, këtë rast për flasë gjuhën Shqipe, kur nuk i kanë produktet e veta sa përket asë gjuhë, apo nuk kanë do një interes për bashkë me qatë shtetë, me qatë gjuhë. Prandaj, shumë nga to i shkruajnë apo reklamus ndryshëm dëshirën që reklamat e tyre shfoqen në websajte ku janë gjuhën angleze, po jo edhe në gjuhë tjera. Në Gjermani, për shembull, shumë reklamus në Gjerman dëshirojnë që në gjuhën gjermane të jenë ato, sepse i lidh produkti, shitja, pa më parasysh që ata kanë me klientët e vetë. Në këtë rast, ky është ai qëllimi më shumë që nuk i pranon në gjuhën shqipe. Tanë unë do të kyçem këtu në WordPress, në admin area, ku kam akses edhe mund të instaloj kodin WordPress. Po sa ju ta shtoni domain, shembull këtë domain, siç ju thash më parë, shkoni në sites, edhe unë kam shtu domainin. Këtu jam pritje për aprovim. Ju tani duhet ta instaloni kodin. Si mënyra e mëparshme që e kopjova kodin e instalova në Blogger, tani i njëjti kod, do të thonë mund ta instaloni në WordPress. Po ta instaloni në WordPress, duhet spori të kyçeni. Pas kyçes në WordPress, tani do të thonë shkoni në këtu appearance, a do të shkojmë drejt për drejt në kodin që është kjo theme editor. Edhe do instalojmë kodin AdSense aty. Tani jemi tek WordPressi, edhe kemi nevojë të gjejmë header. Vetëm të dërgoj këtë këtu lart, edhe do të gjejmë këtë theme header apo header.php. Klikojmë në të. Dhe një të mënyrë nëse dëshirojmë të gjejmë diçka, krejtë që duhet është CTRL edhe F, në këtë rast search këtu hopet, për krejtë këtë kodin këtu që është, edhe vazhdojmë një të procedur, vetëm head, HEAD, edhe mbyllim këtë, edhe shtypëm Enter në tastaturë. Drejt për drejt, këtu e ka bo highlight, me ngjyrë, që të regonë dhe më honë që këtu instalohet kodi. Edhe ja ku ne ku e kemi instaluar kodin. Kjo është ai kodi që ne kemi instaluar. Fund fori dhe më thonë klikon në update file edhe kodi Accent është instaluar me sukses. Pas ta i shkon drejt për drejt në Accent edhe që klikon butoni submit në mënyrën që unë e spjegova. Edhe në atë rast dhe më thonë website-i është i gatshëm 100%. Në aspektin ju e keni kryer punën tuaj edhe vore dhe më krejt prej Google se a ju a pranon atë website apo jo. Ta e ndështypje vetëm e njerë, ja, këtu e kam. Si që thash, shumë më rëndësi të modhe, shumë është më rëndësi të modhe, nëse dëshironi një website pranohet, mund të kryoni websajtin në disa gjuhë, besoj që gjuha gjermone pranohet, a gjuha angleze kuptohet pranohet, mund të jetë edhe gjuha italiane, spanjolle, disa prej vendeve që kanë reklamues jashtëzakonisht shumë të mëdhej. Atëherë këtu gjuhë mund të pranohet websajtin gjuhë tjera jo. Një website nuk duhet që të krijohet i ri, vetëm sa ke krijuar dje, pastaj aplikon drejt për drejt në AdSense. Mos u ngutni në atë mënyrë që AdSense mos t'ju pranoj websajtin. Bëni disa punë në të. Për shembull, rritni vizitorët në atë website. Ta keni sigurt 100% që të bleni SSL certificate.
Qa do thot SSR certificate? Shambull, shkuim tek unë njërën prej account që kam me këta, my products, ose mund shkuim drepe drejtu dhe shkuim settings, klikuim, kjo një është njërë prej domeneve, edhe nëse shuim në krohën e djath, kemi SSL certificate, që do thot që website ju e një hec më shpejt, nëse keni SSL certificate, që li me kreksu e është në qëfar do browseri, si Google Chrome, si Firefox, si tjera dhe më thonë Safari, apo qëfar do që ju keni, hopet më shpejt, sepse një domain fiton besimin që ai domain është i kontrolluar, dhe më thonë, se kur blesh kërët SSR certificate, kushton gogja, thëmë vërtetën varsesh prej diso kompanive, shese me lirë, por kushton dikon 71 pound, apo sterling angleze këtu në Angli, për një vit, prandaj, kur e blen këtë, është krejt ndryshe, edhe fiton një besim në Google AdSense, që ai website është me siguri, apo me një sigurim nga kompania që ne kemi blerë veposten. Në ato raste, shumë herë ju apranon edhe websajtin, qëllimi është i kësoj. Por mund mos t'ja apranoj websajtin, sa do i mirë që t'jetë, për shkak edhe kjo kësoj HTTP, edhe që kjo S secure që të regon dhe më honë që është këtu lartë. Prandaj ja vlen që t'blehet kjo, edhe t'a siguroni websajtin në një pikë. Keni edhe opsione tjera, dhe më thonë, kundër hakerave, spyvers, e kodeve ndryshme që instaluën brenda, shamëllë e downloadi një template, e template mund tjetë e koduar nga dikush me qëllimit qia, ka fut një kod, ku pasi që te instalën, dhe më mund t'i merë dhonat brenda në Ad WordPress, edhe t'a ripërdur Ad website. Ko dhe asim mënyre, e falenderoj Zotin që shumë gatu nuk janë ta asisuj, po ko dhe disa gatu që i ka rezultuar dhe modi ku që ta hakeroj. Por shumë herë, varsisht, hosti ofron gjithçka, hosti sa për këtë domenit, hosti ofron edhe skanim automatik, dhe më thonë, që thëmë zdo një herë të pakte 24 orë, të pakte në filas 24 orë, e skanon komplet websajtin për këtë loj kodi, edhe nëse gjenë dhe mund drepe drejt lemërën ty, ku ti pastaj mundesh me modifikua dhe me ndryshua, me largua të kod, template, plugin, pa mërë parësiu se që e në ato. Prandaj, ja vlenë dhe mund të merit kjo SSR certificate. Në gjuhën anglese, ju kisha thonë, kryon një website, diçka që keni hobi, shumë përsham për personave, përdurin edhe games, playing, luajnë games, edhe natyrose mund të kryon një website ku ju luani lojra, edhe mund të kryon një website në gjashëm, luani lojra, uploadoni video në YouTube, edhe pastaj futni linkun post videos ku i dërgoni vizitorët drejt për drejt në website. Kjo është një mënyrë, dhe më thonë, që ju ko pasku e arretni. Mënyra më e mirë për qenë i sukseshëm, qofë në biznis, qofë diçka tjetër, është që ju të keni durim kur i kryoni diçka. Mos mundohni shumë mënyrat fitoni para online. Për shumë ko mënyrat ndryshme, duke fillu me prej pay-per-click, CPA, pay-per-view, e dhjetra tjera, duke shitër produkte, shumë tjera. Nëse ju provoni shumë website të registruni, edhe se cila nga to të fitoni, është jashtë dhe kënë shumë shtirë. Më mirë është të koncentruni në një, që juve ju a mërmendja që ken, do të keni sukses, dhe shka që juve ju pëlqen, edhe në atë mënyrë mundi me arritë të kudoni. Po nëse mundoni të fitoni në gjitha mënyrat, është shumë shtirë është to. Nëse dëshironi të merë një vizituar, për shamull, edhe registruni në disa logari, rritë sociale, që për shamull, nga YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, website tjera, e dëshironi që ato të përdoni për me tërgu vizituar drejt për drejt website, ajo është një, dhe më thë një gjë komplet ndryshe, pra asoj që po flasë për momentin. Sa shtu mund të bëni që dërgoni vetën vizituar ato, por gjithmonë mos harroni limitoni veten se ku dëshironi të koncentruani në një kompani, mos shkoni në shumë kompani tjera. Shembull, më fitimprurse për momentin është YouTube. Nuk ka asnjë kompani mendoj në botë që mund ju të fitoni më tepër se YouTube. Po kur krijoni YouTube channel, edhe krijoni vetë një YouTube channel, atëherë mundeni me kriju edhe një website ku i dërgoni vizitorë, se nëse keni vizitorë në YouTube, ju garantoj që do të me fitoni paro edhe drejt për drejt për website-it. Edhe ato pa paguar vizitorë pas gjithë tjetër.
Ky është ai proces, thashë ju përgjigjni edhe pyetjes këtij personit. Unë tani vetëm do bëj logout nga këtu, edhe po shkojmë me pyetjen e ardhshme që vizitor tjerë ka shtru. Pra, kësë pyte që jënë përgjigjë këtu, me qenë se ka morë kogja ku, këtu ishin përgjigjët për këtë pyte. A mund të regu se a mëj me morë paro prej një channeli, edhe nuk ka shku për momentin channeli, nuk e dipse, edhe së pëmban me bo monetization, e këm bo United States, ka zgjidhë më shtetin United States, nëse mund shumë të rgu e pse nuk bënd. Tani unë nuk e kam URL channel edhe ke mujtë me shpërndoj URL channel, nuk është problem, so nuk e ndaloj edhe muna me shqyqu për shamë që pse nuk bënd. Por njëra për ty në po së spjegoj edhe prej tani, prej këtyjit. Kur ti YouTube channel nuk është problem se nëse është një shtet tjetër. Edhe pse Google nuk i preferon këtu edhe mund thëmë që rëpse është ndalon, po në këtë aspekt për momentin nuk ka mundesh me aplikue me një kanal që ti ke zgjidh shtetin ta zëm qoft United Kingdom, qoft USA, qoft Germany, qoft diçka tjetër, mundesh me zgjidh atë, nuk është problem, edhe ke aplikuar, kur ke aplikuar në atë sens ke aplikuar me një shtet tjetër, qoft për shembull Shqipëri, Albania apo Kosova e tjera tjera, mundesh me aplikue në asë roste. Por vetët mos jenë të kopjuara. Sot nuk mund të kopjosh një video dhe të mendosh që okay, nuk po shkruan këtu copyright, me siguri YouTube nuk e din se a do të thonë a kam kopju këtë video apo jo, se duket që nuk kam ndonjë third party match apo një copyright. Jo, me besoni që kur ata verifikojnë, imagjinohet ti je admin i YouTube-s, i kije të gjitha rezultatet që ju tregon për çat kanal, që ka aplikuar. Nëse një kanal ka aplikuar për monetization, i tregojnë gjitha dhonat ato. Prandaj nuk mund të ikësh këtu. Besoj që metoda më e mirë fitimpruese për një kurs shumë të gjatë është që ta krijosh kanalin tuaj. Ko pyetje tjera që thotë shembull, unë krijova kanal, po më vjedhën vetë nga dikush tjetër. Ki mundsinë tjetër ose merë një dokument prej avokatit tuaj, një avokat që mund të uhazani, merë një dokument për atë kanal, nëse mund të apaguni, kuptuat atë avokat, se varsës prej kanalit, edhe mund të merë një drejta autoriale për krijimin që ti ke kriju. Në atë rast ti mundesh me dërgu YouTube edhe me spjegu për atë kanal, ndetoje në gjuhën angleze nga një avokat që ju a shkruan mirë atë edhe ju a spjegoni që ky është kanal. Në atë rast YouTube më shumë e mbron, do të thon atë kanal. Variacioni i dytë është që të regjistroheni me disa kompani online, ato e morin 1% nga te, kur them 1% të fitimeve, të parove nga ai YouTube channel, po ai ja siguron 100% që t'ju ambrojë channelin t'juve, duke aplikue drejt për drejt me YouTube. Pse? Sa ta kanë licencë të veçantë me YouTube, ku edhe kanë emër të madhë, dhe me thonë YouTube. Edhe YouTube e... ka u besim të këta që vepruin drejt, sepse ata kanë, dhe me thonë, njerës t'il, duke përfshi avokat e ndryshëm, ku mundën lirësht të adërgujnë dikon gjyqë për copyright apo diçka tjetër. Prandaj, ja vlenë që të restruni me këtu. Cilat janë nga këtu? Kotë shumëta. T'ju thëmë vërtitën, kotë shumëta. Njëra është edhe indione, është jashtëzakonisht kënë shumë e fuqishme, që ka arrit një sukses shumë të madhë. Mund t'ju duket ndoshta që vije për një shteti si India, po varësisht intelektualit njerëzve për shkak mund ta krijoj një besim në YouTube ku ata kanë arritur të bëjnë atë. Restruhesh me ta, edhe ata mënyrë automatike i këta në gjuhën angleze e quhen një fjali trace. Trace i bjen kur i ndjek ato video që janë uploaduar dikun tjetër në një kanal tjetër në YouTube, edhe mënyra automatike i shfoqet aty në një mesazh ku thot ose do ta bëni monetization, edhe parot e videos time që ti ke kopjuar do të vinë drejt për drejt në kanalin tim apo do të vinë në llogarinë time, edhe ti vetëm vetëm mund ta kesh në kanal, vi aty, ata duhet patjetër të pranojnë ose duhet të bëjnë counter complain apo complain ndaj teje. Në ato rosta ta nuk mund të kemë fitim për shkak që ti veç je përgatitur, jemi një kompani të fuqishme, ose ke mund të arritë më të bindë YouTube që kanali juaj është 100% juaj për mes avokatit ndryshme. E, sa në dëmë ndryshme. Këtu janë veç pika dhe më që për e spjegoj që të dene para vërsës se si mundi me
me manipulu me këtu apo edhe me zgjidhë këtë punë. Si të bëjmë lek loje me PayPal kur nuk kam kort bankore dhe si paguat PayPal për kort bankore? Procesi është shumë i thjeshtë, ju duhet keni vërtet kort bankore ose mundin me apliku drejt për drejt në PayPal. Po qëllimi në PayPal është që për momentin lejon vetëm disa shtete. Unë besoj që US apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës lejon për momentin edhe mund të lejojë disa vende tjera, qoftë Anglia, Kanada, Australia e këto tjera, por nuk e ka zgjeruar jetën edhe me tej që t'ju dërgon kartela për shemb siç është Pioneer. Pioneer shembull është pak më zgjeruar në atë aspekt edhe në çdo vend gotit të botës ju dërgon kartela. Është pak më ndryshe. Ndërsa PayPal ju e është e limituar në disa shtete që mund të aplikosh për një kartel. Po ashtu në Angli mund të aplikoj drejt për drejt për një kartel. Nëse aplikon për kartel është sikur na ke aplikuar për një gjerë llogari bankore ku ju e keni kartelën mund të rrishë para nga një bankomat ta zon në shtetin që qindni apo edhe dikun tjetër. Njëta mënyrë është, po mënyra e dytë me PayPal është që ju krijoni një llogari bankore dikun, edhe ata numra, jo gjithë numrat, po varësisht se çfarë PayPal ju kërkon mendoj account number dhe kodin e shkurt, soi apo edhe numrin e gjallë, domethënë që keni në atë bank. Pastaj PayPal ju dërgon një shumë të vogël apo mund t'ju tërheqë një shumë të vogël, flas këtu me disa cent, 20, 30 cent, 50 cent, ndoshta 1 euro, edhe që ta verifikoj që ajo bank është aktive, edhe pasi që e verifikon, atëherë të njëjtat paro ju a kthen juve mbrapa. Këtë rast ju a kthen, po kjo është vetëm proces që quhet procesi verifikimit. Në këto raste, kur lidhet, bëhet lidhja këtyre llogarisë me PayPal, atëhere ju mund blini kudo me PayPal, edhe çfarë PayPal bën, ju atërhek paro drejt për drejt për gjë llogarie. Të më mënyrë automatike këtë proces shkon, ku ju atërhek parot prej gjëre llogarisë edhe paguan klienti ku ti ke pagu. Shambull, nëse ti blini diçka në eBay, në Amazon, apo në website tjera, atëherë e përdor PayPal si formë pagese, si mënyrë pagese. Ti blen produktin, shkon drejt për drejt tek websajti i PayPalit, paguan në PayPal, mënyrë automatike ky proces është, ju them edhe herë, sepse me qindra mijëra, miliona njerëz, domethënë, blen gjë send të ndryshme nga PayPal, prandaj nuk është dikush që thot, ok, ke blerë këtë, dëshiron ta blesh, konfirmo këtë, jo, nuk shumë, procesi është krejt automatik. Edhe blihet produkti, shkruan ti email adresën, shembull dhe passwordën PayPal, PayPal i verifikon atë, ju tregon jeni duke blerë këtë produkt me shumën këtë nga kompania kjo, edhe dëshironi të shkoni me tutje, e pranoni, edhe në fund fundit ju kthen prapë te webfoqja që ju e keni blerë produktin, ku mundeni me shkru komente, varësisht prej skriptit të mund që ai website ka shkru. Kjo është procesi, por tani PayPal-i, ju, për shkak që është e lidhur me gjerë llogarinë bankore juaj, mënyrë automatike, nëse nuk keni të ordha brenda në gjerë llogarinë bankore, nuk mund të paguni një produkt, përveç nëse keni paronë në të. Nëse keni paro, atëherë PayPal ju merë paro prej bankës juaj në atë shumën që keni blerë produktin edhe ja paguën drejt për drejt personit tjetër, këtë rast shitësit. Por mos harroni, PayPal-i ka dy mënyra që ju duhet t'i dini. Njëra, ty si blerës nuk të merë paro, por konvertimi i paros prej shteti atëherë mund t'i konvertoj në valutën që këta dojnë. Shembull, nëse mund t'a konvertosh ti një valutë në 1,20 euro për një pound, apo një sterling anglez, atëherë kjo mund ta bëj më shtrejt. Çka ju humni edhe disa cent tjerë për shkak që kjo e ka valutën e vetë të posaçme. Nëse 1.5 shkon ta zëm në treg konvertimi një valutës prej sterling angleze në atë euro, atëherë kjo mund ta bëj për shkakun 1.55 apo 56, 5-6 cent më tepër se ajo. Edhe varësisht se bleni ju, kjo mund t'ju kushtojë pak më tepër. Prandaj duhet ta keni domun këtë në konsiderat. Ndërsa nga ai që ka shit produktin, edhe ka marr paro prej dikujt tjetër, ai duhet t'i paguaj dy mënyra. Një,
duhet të paguaj një përqindje, më duket është 0.2, 0.3 diçka përqindje e shumës që ju keni bler, që keni shitur më falni, edhe keni marrë paron nga dikush tjetër, plus duhet të paguni konvertimin e monedhave. Nëse jeni në Shtetet Bashkuara të Amerikës, atëherë konvertimi nuk ka nevojë për shkak që ta zëm PayPal për duar dollar. Por nëse jeni në shtete tjera, konvertimi paros është, edhe prapse prapë flas këtu, ata e konvertojnë në shumën që e kanë caktuar ata prej veti. Për shembull, nuk mund dolin jashtë kornizave ta të shkruajnë një shumë të konsiderueshëm, për shembull, market e kia 1.5 konvertimin në një monedhe, ta shkruajnë në 2.8 apo 3 ose diçka tjetër. Jo, sepse janë ligjet ndërkombëtare ku është i kontrolluar çdo biznes që mos ta tekaloj atë mosën e caktuar. Në këtë rast, për shembull, merr 1% pak më tepër që konvenon edhe kompanisë, por ju edhe ta tekaloj shembull sipas dëshirës tyre. Si me hik limitin e PayPal? Limitin PayPal është jashtëzakonisht shumë i thjeshtë. Gjithmonë pasi që ke krijuar një account, shfoqet aty dhe thotë që keni limit të llogarisë, edhe klikoni në këtë link për ta hequr limitin. Kur klikoni në link, janë 2-3 procese me sa dione. Njëri proces është që kuptuhet, konfirmohet emaili ato, kur t'ju regjistroni, konfirmohet emaili që PayPal ta di që ai email është posedoni edhe keni aksent në atë email. Pastaj konfirmohet adresa, shamë adresën që keni jap ju në PayPal, PayPal do të konfirmohet ajo. Mund t'ju dërgoj letër si që ju dërgon Google AdSense shembol e ju dërgon letër me një pen atë pinin e shkru një ato edhe konfirmuot edhe pjesa të rejtë që mund të konfirmuot kjo me adres nuk e kam sigur të 100% mund edhe mos me qenë varsër se për ndryshojnë prej një kuj e një kuj e tjetër prej pollin unë e kam kryuar që vite, vite, vite por procesi më rëndësishëm është edhe gjerë llogaria bankore tani gjerë llogaria bankore është kur PayPal ju dërgon chat ose ju atërhek një shumë të hollash, kjo flas një shumë të hollash shumë të vogël, qoftë në 1 euro apo pak mbi 1 euro. Kjo mund të jetë, po ato paro prapë se prapë ju a kthejnë. Mund të jetë 1 javë shkoj, 2 javë diçka, por prapë se prapë ju a kthejnë ato. Kur ju konfirmoni këtë, atëherë limiti largohet 100% edhe fillon të më thonë që ai limit do më unë ju shpenzoni edhe të fitoni paro pa posat limitin e caktuar prej PayPal. Kjo është ai procesi që mund të më largohet. Për me largohu shumë e kollaj me thash, si të kyçesh në xhiro llogarin PayPal, lart do t'ju shfoqet një link ku thot your account is been limited, llogaria juaj është e limituar, click here to remove për shembull ta largoni atë limitin. Edhe kur klikoni ju dërgon drejt për drejt te ajo vefoqe ku ju duhet të e shqeqoni dhe mëhon se pse është e limituar edhe cilin duhet të kryin proces për ta hjeko atë limit. Pyetja tjetër. Linku në YouTube është Okej, e kuptoj. Kam krijuar një video ku shpjegova se si ta largoni iCloud në iPad, po, iCloud në iPad, edhe duke se në fund fori dhe mon ka i personi ka përdojnë një gumë edhe ka shlyer. Faleminderit shumë për sugjerim, unë vërtet gjeta disa video, sepse vetë nuk përdora dhe më honë telefonin tim që të shkoj hap bas hopi, mu duk një proces jashtëzakonisht shumë i mirë e personit që përdori, u duke shumë real, por si do që dhe më nëse shqeni këtë si të largujmë iCloud nga iPhone, video tutorial në Shqip, atëherë mund të dini se pse po flasë për këtë. Po, si do që, falemderi shumë për përgjigjin që më këtë dhonë. Kjo nuk është pyetje, do të thonë, çfarë projekte shmerresh? Merra më shumë projekte. Më e rëndësishme për me është merrna një, siç kam thonë gjithmonë me YouTube. Merrem me rrjetin social Facebook, këtë rast që të marr fonse në të dhe të më honti përdori qoftë si vizitor, qoftë edhe varsisht kam disa fanpage, domethënë Facebook, disa i kam vetëm për këshilla, ato nuk i përdorim për diçka tjetër, vetëm t'i jap këshilla dikujt tjetër. Ndërsa kam edhe tjera që janë për fëmijë, në këtë rast flas për filma vizatimor apo diçka tjetër që unë kam kriju ato fanpage. Jam morën jashtëzakonisht shumë me Fiverr, po për shkak punës që punoj, nuk kam kohë të më thonë mjaftueshme që të merrem me Fiverr, se me Fiverr do të jesh aktiv, kur them aktiv gjatë ditës, do të thonë goxha do herët kyçesh e ti kthesh përgjigje njerëzve, sepse në Fiverr ki blerësa në kohë sakt ndryshme.
Nëse ti nuk je aktiv shumicën e kohës në Fiverr, atëherë shumë shitje mundet të shkojnë dikun tjetër. Sepse personat sot kur dëshirojnë një projekt që ti ta mbarosh, ata dëshirojnë që ti jesh aktiv, që të pyesin, të kthesh përgjigjen edhe ta blin drejt për drejt. Kështu kanë pasur shumë shitje. Ki edhe Fiverr app, mundesh me instalu në telefonin tuj, edhe prej aty dhe mund t'ju akthesh përgjigjen qufë që nëse jeti në punë apo diku tjetër, por në ditët sot me shumë kompani dhe mund nuk lejohet t'a përdosh telefonin celulare kur jeni një punë tjetër, pra ndaj është, kjo Fiverr është nëse ke ku, jashtë Fiverrit, punoj me website e qufë pay per click, edhe punoj edhe me CPA apo cost per action, se të më thonë disa kompani që mundesh me përdur website. Kualiteti, kam një pyetje, kualiteti VP09 ndihmon veten që të eci shumë me shikime. Nuk besoj që mund tash kualiteti një video është kualiteti një video. Edhe mbos kualiteti njerëz më ta pëlqejnë, se kualiteti pëlqejet nga njerëzit 100%. Domthonë se një kualitet është jo shumë i mirë, një kualitet është jashtëzakonisht shumë i mirë, vetëm kanë dëshirë të shijojnë diçka që është jashtëzakonisht shumë e posër, shumë e kthjellët, diçka një kualiteti, një video që është i mirë. Ajo është mund t'ju shtojë edhe shikueshmëri në një mënyrë, po jo që të thotë ta uploadoj një video edhe për shkak të kualitetit të fillosh të marrësh shikueshmëri shumë të mëdhen. Nuk besoj. Për atë, si do qohë, mund t'jem edhe gabim. Nese kjo fake është, okej, okay, kopjuhet për njëtën video, mund të bësh një video një lidhe me kualitet një YouTube-ës kërë nxjerim në video, sa shikime do të marra e video dhe përsa orë që kualitet e videos të bëtë VP9. Vërtet, pyetja e dytë dhe mund që përmarë për njëtë person duket për këtë VP9, kualiteti i videos, unë për momentin nuk i kom dhonë shumë rëndësi edhe kualitetit të videos. Si që sheni dhe mund këtë video tani, ka morë një mikrofon që është shumë i mirë, do t'ju, do shta t'ju të regoj. Kjo është, oke, okay, ja këtu, quhet Blue Jetty, këtë kushton dikon bi 100 stelinga angleze, kualitetin e ko jashtëzakonisht shumë të mirë dhe jam i kënaqur me këtë. Ka lloj-lloj të ndryshme, por gjithmonë ju kur të krijoni diçka edhe varësisht prej so channeli ju i ka fillu të marrë formë edhe marrë fitime, atëherë ju mund të shtoni edhe kualitetet, zërin, fotografinë, gjithë ato. Shemull, disot ju shpjegojnë se cilat kualitetet mikrofoni e më të mirë edhe cilat kualitetet kamerës janë më të mira, edhe mund të shamun nëse ju e fotografoni veten apo e gjironi veten në një video të caktum, atëherë duhet të kjenë edhe diso drita për rrath që të ndryquin, ta shfoqin një kualitet mirë, e shësendit tjera. Ato janë gjithë mund kër një kanal ka morë një hoft madhë edhe dëshironi që të kjenë një kualitet sa më të poster, atëherë mund të bëni atë. Nuk është e vështirë, kuptuhet kërkujnë disa paro që të shpenzoni për këtu produkte që unë pjo thëmë, në rrasë tjera mund të shkojë edhe mbi 1000 pound, do të thonë që të blini produkte ndryshme për krijimin e videove. Se duhet softveri, duhet një softver për editim të videove, duhet drita ndryshme, duhet mikrofon jashtëzakonisht të mirë, edhe duhet një kamerë që gjeron. Nëse këtë këtu i keni, atëherë mund të arrini domthonjë që të krijoni video ko pas kohë me cilësi të mirë. Por, si fillim, filloni me diçka, pasi që të rinë një kualitet shumë të lartë, atëherë mund t'i kushtoni vëmendje më tepër. Sepse, nëse ju fitoni një rrugë që ta zëm 20 orëshe në javë, që mund t'a bëni dikun tjetër, arrini një të rrugë si dikun tjetër, atëherë ndaloni punën dikun tjetër, filloni punën me YouTube, edhe keni ku jashtëzakonisht shumë të madhe, ku edhe mund t'i shtosh një video ku të mjaftueshme, për ta kriju një video dhe ta uploadu një YouTube. Në atë rast, më tjetë edhe kualiteti super i mirë. Okej, okay, shkojmë pyetjen në rrodhës. A më shumë të regua se qysh me bo monetization, unë e këmë drejq krejt United States, por kur du me honë klikon, më dërgon e dashboard, ku e kam qarallin tjetër. Nëse mundesh më të regua. Okej, okay, unë kam kriju edhe një video për pora dhe kjo është shumë e thjesht. Spori du me thonë,
Në një qanal gjithmonë të shkuat në monetize. Gjithmonë të mund të shkuat në monetize. Tani, për shku në monetization, unë i kam vetën pyjtët këtu, por do mënduam në kësi mënyre. Okej, okay, nuk jam i kyqe për momentin, do shkujt kyqe një logari, që ta kuptoni. Tash për momentin, për shkujt, kam subscriber mjaftë së duhet, 1320 subscriber, edhe është fantastike do mund të shku. Por kemi shikushmëri në orëve 2877. Në atë rast do të thonë kur kjo shkon deri në fund dhe thotë keni 4000 orë, sepse këti kanali do të thonë nuk e kam shtuar vëmendje për një kohë të gjatë dhe kam filluar të krijoj video. Edhe këtu gjithmonë them për shkak që kapacitetit s'kam kohë mjaftueshme gjithmonë për të zhvilluar sepse jam në zonë me projekte të tjera. Po nëse ti lëm ato. Tani, kur arrinë të kjo, keni edhe butonin që mund të aplikoni. Thot, channel-i ju më shemë dhe kam bri këtu, që du t'imbri 1000 subscriber edhe 4000 orë shikushmëri brenda një viti. Kur këtu i arrinë, keni butonin të shtypni. Kur shtypni butonin, ju dërgën të foqja e dytë, edhe kam kryu një video tjetër ma pora, ku kam spigue komplet si lidhet një AdSense account. Tani, keni dy mënyra. Një, kur vërtet 3. Pse thëm 3? Një është aplikimi në AdSense account për një YouTube channel që nuk keni AdSense account, nëse nuk keni. Edhe dy mënyra tjera jenë nëse ju keni AdSense account. Nëse nuk keni AdSense account, atëherë prit ju hapën pas hopi. Shkon në këtë, pranoj, dhe me thonë butonin, të regon ato, mënyrë automatikë a shfoqë URL channelit juve, ato, edhe shkruani emrin mbi emrin ato kush jeni adresa gjitha numër telefoni e gjitha tjera fund fundi submit application e bëni submit kët që t'ju pranoj YouTube at channel pastaj mbetet YouTube në momentin që ju pranoj ju dërgoj një email edhe kur kyshin e këtu tek videot shfoqen monetization ato që duhet secilin video ti ta bësh monetize. Ky është procesi por nëse vërtet aplikojmë për herën e parë në Google AdSense. Procesi i dytë, pasi që ju keni AdSense, ju dy pika. Njëra është duhet të bëni YouTube channel me lidhjen asoj AdSense account. Tani, nëse keni AdSense account, po të njëjtën llogari që keni edhe YouTube channel, atë procesi është pak më i kollajshëm. Pse? Shkon në këtu monetization, ju dërgon tek foqja ku ju mund të shtypni butonin. Vetëm shumicën e rosteve është next, ju lidhet mënyrë automatike shfoqet URL i channelit ju, edhe në fund fore, domthon shkon AdSense account e shef edhe në fund thot klikoj linkun për shku prap në YouTube channel. Edhe te klikon linkun vihet te YouTube channel. Ky është procesi i parë. Procesi i dytë, nëse keni dy llogari të kundërta. Njëra është në një llogari tjetër, për shembull Gmail account, dy Gmail account i ke. Njëra është shembull ke YouTube channel, ndërsa një Gmail account tjetër ke AdSense account. Atëherë, kjo kur dërgon, kur shkon ti në opcione, sikur këtu, dërgon thot kyçu me llogarin ku ti ke AdSense. Pastaj ti duhet ta bësh logout të dalësh nga ajo llogari YouTube që ke, të kyçesh në AdSense account, kur të kyçesh, ta dërgon linkun thot kyçja është bë apo lidhja e YouTube channel me këtë AdSense account është bërë me sukses, a dëshirën të kthehesh prapë në YouTube channel, në llogarin tjetër që e ke pos, ti shtyp butonin po, ja drejt për drejt bjen ato. Kur të bije, thot, llogaria juaj është lidhur me sukses. Kjo është ato lidhje, dhe më thonë, njërën bën aplikim, nëse s'ki AdSense account, ndërsa në dy tjera vetëm bën lidhjet e YouTube channel me AdSense account. Edhe ka që është dëmona e procesi. Kam shpjeguar edhe në video se bëhet lidhja, prandaj ja vlen që të shkuën, shequen diso video ku e shef edhe lidhje në AdSense account. Shipping është available në Shqipëri. Kjo është në website kur përdoni Shopify edhe shitni produkte online, produkte që nuk janë tuajat, po janë të një kompanie tjetër e ju ndihmoni në shitje
edhe mund t'i shitni sipas çmimit juaj. Për shembull, janë disa plugin me Shopify ku instaloni atu, regjistruheni me tu. Pas regjistrimit, do më regjistroni me kompani që shesin këse produkte. Pas regjistrimit, i jepni gjitha detojet e pagesës juaj, ku dëshironi të paguni, e gjitha ato. Po e keni përmes këtij plugini me shtue produkte drejt në website. Edhe atu mundi me editu produktet. Kur ti editoni, e shkruani çmimet juaj. Për shembull, nëse për një produkt, personi në fjalë apo kompania e shet për ta zonë 1.99 dolar, ju mund të editoni dhe ta shitni atë për 5 dolar. Në këtë rast, ju kur bëni shitjen, një përqindje e vogël, kur them përqindje e vogël, kjo si charge që ju merë, dhe më thonë Shopify juaj, për shitjen ati produkti, edhe paro tjera e shkujnë personit, ku edhe shkon adresa e blerësit. Ajo kompani, person, individ, pa marë pasur kush është, e dërgon produktin blerësit, dërsa ti e merrat përqindjen e parove tjera, për shkak që e ke shit produktin prej websajtit tënd. Kjo është e procesi. Pasi për këtë shipping në Shqipëri, shipping nëse blen drejt produkte prej kompanive ndryshme, dëshiron ti marrësh sporin e të shet shpejt shtëpisë tuaj, atëherë patjetër që shipping duhet paguat. Pa tjetër që duhet paguhet. Keni shipin 2-3 mënyra, është shipin me aeroplan, edhe shipin me lirë që është të zë me anije, apo me maune, si që thuni jo, me ato është me lirë. Por, pritja me aeroplan është me shkurt, nësa pritja me maune është me gjatë. Që duhet pritni dhe maune disa javë dhe të vinë produktin Shqipëri. Shumë për juve nuk e di pse thëmë vërtetën, biznes më të kollajshëm se me qirë në Kosovë, në Shqipëri, unë besoj në ko. Mjaftën si fillim, ta keni një vend saktum, ku të keni diso njerës që besoni mund vinë dhe blinë produkte. Kaq. Ne kin, ki produkte jarëzë kënë shumë tira. Shumë tira. Shkojnë në vësotin, shambull Alibaba. Alibaba.com, kaq mjafton. Shkojnë ato, edhe mund shkruni me persona ndryshme, kompani ndryshme, drejt për drejt. S'keni me individ, për shambull një person që ka blerë dikun tjetër edhe a i shetë, për mes kompanijës shet vete, e merë fitimin, qatë djunë qatë. Jo, ju drejt për drejt, kontaktoni me kompanijë që janë Alibaba për shamull ato. Edhe, e pytni, so është shipping, so produkte, e sheni produkte, thot nëse merë nimi produkte të këti loj, pa mërë pasu jush, mund të qikash. Ta një mësë arroni diçka, pesha ko shumë rëndësi e produktit, shumë rëndësi. Nëse merë një produkt që ko pesh jërë zë këne shumë mole, atëherë ju keni me pagu ma shumë për shipping. Shumë ma shumë për shipping. Ma mirë ju bije që ju t'investoni ta zëm 1000 euro apo diçka tjetër në një produkt t'i meni 1000 cop me 2-3 cent. Për shumë mund shkujmë, veç një moment, në website drejt për drejt. Edhe shiqujmë disa produkte. Veç për shtypi njërën për tyren, cilën cilin vërtet do, mund të kërkonin ato produkte që shiten edhe me tepër, ajo krejt është në bost fjalive të mund që ju e shkruni mund të gjenë produktet, unë i kam gjetur, po nuk po shkoj për moment në thëmë vërtet në t'ju ubiku, por të zëmë se po shkojmë e klikujmë këtë, edhe ju të regon, zgjedhim, të më thonë, zgjedhim njërë për telefona, për këtyne tu janë të thot prej një D99 shitën të zonë 1199 pe 100-499 copa nëse ju bleni atëhere bje në 50 cent dëmo 11.50 11 e tjera tjera. Unë kam por këtu në Alibaba shumë produkte tjera që janë në jarë zakone shumë të lira, shumë të lira. Bile po mënduhem vetëm do shta gjej dison nga tu për momentin, se nuk jam i kyqër sajnin, se nëse je kyqër sajnin, atër është foqen edhe produkte që kështë quë ti, e në ato roste mund është me po dhe ma unë shumën e tyne. Po ke produkte ndryshme që shite me 10 cent, 2-3 cent, 5 cent, 7 cent në cupë, pa jo nëse bli me shumis, ndërsha njëtë një produkte mund është me shite për të zëmë, për një erë, diçka, apo vërsisht. Edhe, kreqa nevojitet, ju ta keni një hapsir
mjaftueshme që ti shtën ato produkte. Janë edhe mënyra tjera, mundi drejt për drejt jashtë shtëpisë apo në vend diku në ofër që ke, shtoni produkte edhe këmshive, nëse keni njerëz frekuentum që frekuentojnë çat rrugë, ju mund të shëndet produkte edhe aty në. Apo mjafton për shembull një tabelë, një dikun që ta shkruani, për shembull kemi produkte kët, apo ta bëni një fotografi me llojin e produkteve edhe në gjuhët juve, në gjuhët kuptohet shqipe, të shkruajmë që kemi produkte ku mund shesëm kët. Edhe do më merrni një kin, janë shumë të lira edhe i dërgoni i shitni ato produkte për fitu para online. Procesi i dytë është të krijoni një website online edhe shitni. Procesi i tretë që është edhe më i mirë është shitni drejt për drejt në Amazon. Shumë njerëz ka që shesin produkte në Amazon drejt për drejt prej duke marrë produkte prej Kine. Por, cila është ajo pika kyçe që kur të blini një produkt është ma mirë me pagu ju shipping e që t'ju vi produktin shpe e ju t'a shit një përsëri sëso t'jini në dërmjetësus i shites produktit. Dërmjetësus i shites produktit është kur ti ke blini një produkt prej tyre edhe ju ka jep adresen e personit që t'a dërgujnë ata drejt për drejt produktin të personi që ka blini produktin prej teja. Dhe më thonë nuk dënë produkti me orë sporit të ti e ti mi ashit blirë se tënë, po çfarë bën është e merr produktin edhe ju a dërgon drejt për drejt shitësit. Se ai vetëm i jep adresën këtij, ky personi do më dërgon drejt për drejt atje. Po kjo është pak më ndryshe. Kjo është pak më ndryshe dhe më e keqe. Pse është e keqe? Sepse ky personi që ti ke blerë produktin, a do më shit drejt atje, ky i dërgon reklamat e produktit vet. Me adresë, me gjitha, me kompani, me kre. Tash, blerësi jëtë e din që ai produkt është, nuk është i shitur, është i shitur nga on, por nuk është produkti jam, unë jam vetëm dërmjetësus. E din për shkak të emrit e ata këta shtu një URL e ku me bli produktin herën tjetër se në dëmon, ta merë drejt për drejt këtë mështeri ty. Ta merë mështerin e për këtë rast të du të blesh produktin prej Alibaba e mush me thonë këtyne që unë dëshiroj produktin të shkruni këtë logo, këtë URL, këtë, edhe ta blej, dhe me thonë, të nvi produkti mu. Kur të vjen ty me paketime me gjitha, ti veç e paketon atë, edhe ja dërgon drejt për drejt shitësit. Po në këtë rast shitësit, që ka blerë prej teje, ti e bën reklam veti, ku i thue, herën tjetër nëse dëshiron këtë produkt, nëse dëshiron ta blesh, e ki 5% off. Ose 5% me lirë, 2% me lirë, 3% me lirë, në vend 19.99, tani e ki vetëm për 17. E gjëra tilla dhe më honë që me kyç njëtën person, se sot për sot, ta bësh një person të bindet që të bje produkte për teje, është shumë shtirë. Shemëll Amazon, eBay e gjitha këtu ka shmizue me miliona, paro derna sa kam ri që ta kenë besimin e blerësit. Por sot, blerësit nuk hezituin bje produkte drejt për drejt Amazon. Nëse ti shet me një website veçantë, që është website i ri, gjitha këtyra, o shumë shtije që ti bindesh. Vetëmja mënyrë që ti bindesh është me video. Kur ti shfoqesh, edhe i thua, unë jam kë shitësi, po do shfoqe mënyrë të mirë, ta zem të bësh një regulim komplet, qofë në vesh, qofë në diçka, të shfoqe si një businessman, në ato aspekte, për shumë të jep një, ta thuj një impression, ti jep një impression atyune që ti vërtet je një person që e ke me të vërtetat, po nuk je ndo një skam apo diçka tjetër. Prandaj duhet këtu ti llogaritni gjitha këtu pika. Edhe pastaj filloni të shitni në website, krijoni video në YouTube, edhe i thuni hej, kam këtë produkt, këtë me një çmim shumë të vëlletshëm, po kjo gjithmonë rritje të YouTube-s me subscribe. Kur ti arrin subscribe të zëm dikon mbi ndoshta 50,000 subscribe apo 50,000 subscribe, atëherë ti mundesh me fillu me shitjen e produkteve ose me kriju produktet vet. Edhe mund të bësh këtë. Po në pika shku të thash veç që shpjegoj sa për kësaj. Mendoj që kjo video ka shku jashtëzakonisht shumë e madhe, shpresoj që keni ku. Disa gjësende që ju ndoshta mund t'i te kaloni që janë interesin t'ju i te kaloni, po në këtë ras po mënuna t'ju përgjigjën gjithë e pyjtë për shkak që është bo një ku që s'ka mujtë ju këthe përgjigjë edhe po më vjen këtë shumë kesh për këtë. Okej, okay, mos që vanoj.
se po mundohem me lidh AdSense, por me kërkon website. Patjetër që me AdSense kërkon website. Apo mundesh AdMobile, AdMob quhet AdSense account tjetër, kërkon një parat edhe aplikon pa website. Po në këtë rast, nëse aplikon në AdSense account për një, të më thonë, për të fitu para online nga jo kompanija, atër do të keni website. Mund të rëgosh qëfar është një website ose URL. Okej, okay. Falemderit për bytin prap. Website URL është si kjo këtu. Shemëll, website URL është HTTPS apo HTTP edhe viza thyrëse www.domainiju.com. Dhe me thonë, domaini që ti ke ble, ajo është URL. Sepse është i veçantë edhe kërkush tjetër nuk mund të aketë njëti një URL. Së mund të aketë përshkak që gjithë hostat jënë të registruar në shtet ku ata nuk mund ta tekaloj, nuk mund t'japin diçka tjetër që nuk që është tërhjekur nga dikush tjetër. Për shembull, ti sa marrë një shembull shumë shkurt, nëse ke hapur një dyqan, shet diçka pa më pasi çfarë shet, edhe ke vu dyqanit emër OX Company ose LCD ose çado. Dikush tjetër nuk mund ta marr OX Company, se ti e vetëm e ke marrë e nuk mund ta merr. Njëjtë mënyrë është edhe URL. Ndoshta mund ta merr, por mund të ballafaquhet me legjë qendra tjera. Ndërsa në domain nuk është kjo. Domain nuk mund ta merr dikush tjetër nëse ti vetëm e ke blerë atë domain. E ky është ai URL apo domain që unë kam qujtë. Kjo është mundu kësi pyjtë, ose ti e spjegon, mund ta kthesh përgjigjen lutem. Nuk e spjegon. Si të konektojmë apo lidhim YouTube channel me Google AdSense? Unë kam sqaruar këtu se si lidhet, prandaj nuk po e kuptoj pyetjen, më fal shumë. Po ndjek çdo porosi, po më del një website ose URL in, se di çfarë është. Si ta konektojmë apo lidhim YouTube channel me Google AdSense? Nëse ka, okay, nëse ka aplikuar prej YouTube channel drejt për drejt në AdSense aplikim që bën, atër procesi është se URL shfoqet nëse ka apliku për YouTube. Pra dhe mos arro, mos shkoni ju google.com/ apo viza thys AdSense edhe aplikon, sa ti du të me apliku me website. Por ju, nëse aplikoni prej YouTube channel, atër klikoni në monetization. Kyshnu, dhe me thonë, shkoni në my channel. Kur të kyqesh këtu në dashboard, kjo quhet dashboard, vendi i adminit, atëherë ti klikon në monetization dhe prej monetization ju keni butonin që aplikoni. Prej aty në kur bëni submit, ju shfoqet URL i websajtit i kësaj YouTube channel që ju posedoni. Sepse YouTube duhet ta di YouTube channel URL, a URL i shkon atyre edhe ata e shqyrin channelin tuaj para se të ju pranoj. Kjo është ai procesi, shumë i thjeshtë. Edhe pastaj në atë aplikacion ju pyet edhe emrin juaj, mbiemrin juaj, adresa juaj, numri i telefonit, vendi ku do të mos shteti ku gjendet, e kësaj lloj, edhe në fund fare do të keni butonin submit ku aplikacioni shkon YouTube, YouTube verifikon aplikacionin tuaj, shiqon YouTube channel që ju keni, ai përmbahet gjitha rregullat YouTube, edhe pastaj ju pranon. Kjo është ai procesi, shumë i thjeshtë. Prapë është pyetur dhe më thonë për VP9, bendoj që kam spjeguar jashtë kënë shumë. Desha të bëj një pyetje dhe shpresoj që të më ndihmosh. Vetëm që publikoj në YouTube nuk më nxjerr VP9, por AVC. AVC ose VP9 ju anxher varësisht prej ju përdorni software ndryshëm për konvertimin e videos. Spori konvertoni ato video. Shembull në këtë rast përdor edhe Filmora. Apo ju kam thonë që kam edhe një software tjetër folas në nuk e kam Filmora, e thirret Wondershare është një software jashtëzakonisht, është i po të njëjtës kompani Filmora që është, por kjo Filmora është versioni i ri, ndërsa ajo Wondershare është version pak më i vjetër, meqense funksionon absolut me çdo domon që ti dëshiron. E nëse dëshironi, ju e jep URL edhe keni folës, dhe më thonë, s'ko nevoj as serial key, as këtu, gjitha, e keni folës, shkarkone dhe mund të apërdoni. Atu e keni formatet, ju thotë qëfar formatet, apërdoni MP4, apërdoni VM, gjitha formatet dhe më thonë atu që i kohë me video. Nuk e kam vërtit këtu
në qëtë laptop, sepse kam dy laptopa, tjetërin e përduri për gjësënd të tjera, sepse ju ka shpjegu, dhe me thonë se cilë është ajo. Po, Wondershare, nëse dëshironi me dit, Wondershare, kaq, Wondershare është edhe kompania, po Wondershare, video editor, që shpjegoj, kjo është Filmora, dhe më honë, nuk po dëshire Filmora, po bëdoj Wondershare, në këtë rast, ja, kjo këtu është, që edhe fotografin, se mund të me shku edhe në bosë fotografisë, atë gëtëm, po, thash, okej, okay. Ja, kjo është, dhe më thonë, Wondershare, edhe keni ad media gjitha tjera këtu, njëtën software, dhe më honë, kam që edhe Forest, mund të me jajep. Këtë që kam Filmora nuk mund t'ja jap, vje shumë keq, tu t'ja shpëndoja pa asnjë problem, po qëllimi kësoj është që lejon vetëm të rezruat kjo në një kompjuter. Tani kanë bon ndryshime, këtu ndryshime kanë qenë për shkak që njerëz të fillojnë shpëndojnë shumë edhe po e limitojnë tash. Do të thonë, po në momentin që instaloj një IP adresë të internetit, në momentin që dëshiron dikun tjetër, nuk ja lejon më njëherë, ju bie që s'mund të rezervoni. Dhe shumë bërë një pyta, do të me pos AdSense për në fitua me punua në Facebook, apo jo, apo jo vetëm PayPal. Edhe a muj me fitu paro prej videos që e fusim direct Facebook. Po, nëse dëshironi, keni njëti mënyrë. Facebook, ku vetë fundit, më ka fillu me këtë proces, procesin e kanë gotit në gjoshëm me YouTube. Sigur YouTube që fiton, ashtu edhe proces e kësoj. Me Facebook më të fitosh në dësë mënyra, e kje instant, articles, drepet e përmes websajteve, po ashtu e kje dhe quat ad break. Ad break është njëta proces goti sigur me YouTube monetization. Pse është taj e proces, pse ti uploadon drepet drejt, kryo një fanpage, brenda asoj fanpage ti mund fillon me rrit atë fanpage, duke uploadu video drejt në fanpage. Kur numri i rritet, atëherë mundi me shku për shumë me shqyqu me honë, okej, okay, a jam, a mund na une me ditë nëse fanpage-i im është i gatshëm për adbreak. Për shembull, vetëm shkruan adbreak Facebook, s'ka nevojë diçka më shumë, edhe guta pak si shpejt ato. Edhe keni adbreak Facebook. URL facebook.com edhe keni domethënë që mund të aplikoni drejt e drejt, që creators tools in stream ads. Klikoj. Edhe mund të shkruaj, okay, check now, see if your page are eligible for in-stream ads. Shqeqoni nëse dëmohon page-a që keni kriju ju në Facebook, a është e gashme që të shfoqë dëmohon reklama in-stream ads. Kontrollojmë check, edhe në fund fore thet see status. Kontrollojmë, okay. Edhe që shfoqë gjitha këtu fanpage e ki. Shambullon, po sa kam kriju këtë fanpage, duhet shkliku në kriteria, edhe duhet kliku e tek edhe këtu Brand Collapse Manager kriteria, and view kriteria. Këtu e shifni thot për shembull, followers e ki për momentin 1%, se po sa kam kriju këtë fanpage, kam edhe disa nga tu, mund të shëqenë se cilin prej fanpage që keni jo brenda asoj logaria, se cila prej ty në dëmohon e ke plesuaj. Nëse plesuat, shfoqet me ngjyrë, dhe me thonë se këtu që është. Tregon që atë proces e keni plëcu, filloni me proceset tjera. 1 minute views në ato video që ti ke ngarkua, dojtë i plëcëni komplet dhe thotu in the last 60 days, në fund 60 ditve që ti ki nevoj 30,000 shikushmeri brenda 60 dite në 1 minute view. Kur kjo arrijet edhe kjo formuaj të shilë edhe keni drejt dhe mund që pastaj të aplikoni. Duhet gjitha këtu followers, duhet i keni domthon so duhet 100% engagement dhe bjen so persona janë kyç që quajnë video që ti ke uploadue, janë kyç me komente, me shqyqime, me gjitha. Kjo është engagement, minutes view, so persona ka shqyque atë video. Shembull, këtu në këtë rast sot 60 brenda 60 ditëve you need 180,000 minute views. 180,000 minute views nuk është shumë e madhe, pse i duket 180,000. Sepse nëse ju keni ngarku ta zëm 50-100 video brenda një kohë të caktuar, atëherë këtu 180 minuta e fitoni, më besoni e fitoni. Një video, shumë herë sigur kjo video që kanë ngarkuar në tani, ndoshta e ka për momentin as që kam shëquar, ndoshta e ka ofër një orë.
që kam full në këtë rast. E shqeqan e një orë, dhe më honë, nëse 10-15 vetë shqequjnë, so minuta shkujnë. Pra dhe e arrinë këtë shumë. Edhe e ki në opcionin. Kur këtu arrihen, atëhere ti e ki edhe opcionin ku mundesh me aplikua. Dhe më thonë për monetization. Aplikimi e thjesht, qënë dashboard, dërgon dashboard pasi që ke kryat proces, verifikon në Facebook, ju apranon, ju pastaj mundi veç uploadoni video. Në momenti që uploadoni video, i keni disë opcione ekstra, ku thot video për monetize, apo dëshironi mësta bëni monetize, varsish prej dëshijes juve. Si të bëni monetize, filloni merë në shikushmeri. Ta ishi pastaj, e keni sigur dashboard që keni YouTube, e keni edhe ato, e mund që qëni se so paro e keni fitue në atë YouTube channel. E ato është statistika. Po në këtë rast në Facebook dashboard e keni statistiken. Unë për momentin me Facebook nuk jam mirë shumë, në atë aspektin fitimit parove, por javlenin du me thonë, jash zakonisht javlenin. Me Facebook mundi me manipulu për momentin me të jepër se me YouTube. Me YouTube për momentin jash tjerë gjitha mundësit me ndoj për manipulim. Kur thonë për manipulim, ty merë një vendit dikuj tjetër dhe t'ja plëdhen e atun. Dërsa me Facebook, kjo është ndryshe. Kjo mund bëhet. Ende, përshkak që shumë njerëz nuk e kanë kuptuar ende që mundesh edhe me Facebook me marr para sikur me YouTube, edhe shumë kompani domthonë nuk janë të orientuar fort me shku me bë complaint Facebook që hey, X personi domthonë ka marr këtu vetëm nga unë dhe ka bë monetize dhe po fiton prej videot mia apo diçka tjetër. Ato ma nuk kanë ndodhur domthonë për momentin Facebook. Shkrim Peter Rodas. Unë kam Instagram. Edhe këtu ti përgjigjna, edhe me Facebook, gjithmonë kur krijon një website, domethënë këtij personi po i them, kur krijon një website apo diçka tjetër, atëherë mundesh me dërguar vizitorët drejt për drejt në atë website ku ti ke reklama, edhe pastaj vizitorët klikojnë reklama të fiton nga ajo. Ajo është ai procesi që mundesh me bë. Deri në pritjet të si thashun e ad breaks prej Facebook, deri sa të pranohesh në ad breaks. Kam një Instagram që është diku 120k followers, më ka sugjeru që mund është me food produktit të Amazon, po unë s'kom website që është mund e me bo skip ato të website, dhe më honë veç me bo, këto s'pe këptej pa këtëru, shite dhe më honë, shite, ose mund është me dërgu e na i website që mund e me shite, me shite, okej, okay. Njësë ti Amazon, falim dhe jetë. Produkte mas shumë të që mundesh me fitu paro online prej produkteve mundesh me shit ose prej website tuj personal, po kjo nuk thëm prej website tuj personal që mundesh me shit, po mas shumë të mundesh me shit kuptuat në eBay dhe në Amazon. eBay e Amazon janë kompanit matë mojë që mundesh, sepse atje nuk shiten produktet lirë, pra ndaj konkurencen nuk e kije konkurencen e produktet lira, ndërsa në website tjera që janë shumica aty në kineze, mundem me thonë, atëherë mush janë produkte që i shesin të ikon prej Kine, prej vend ndryshme, të lira shumë. Pra ndaj ti nëse hen në ta quaj ashtu në atë vole, nuk bje mirë. Së bje mirë se ti do të smundesh ndoshta me, këta thujnë competition, nuk mundesh me barës për shumë e ta, për shkak që ata shesin shumë lirë, atë ti smundesh në posë fitimin. Për ta një monedh, një dolloshe mund të kushtoj, mund të jetë shumë e vlerëshme atje, ndërsa për ty një monedh, një dolloshe në vendin tuaj për shkak mund të mos e posë shumë lirë. Sidomos na që jemi në Evropë, qof Shqipëri, Kosovë këtu, shtrajtimet janë shumë atë mojë të mos në Kinë, atëherë nuk na përshtotet neve fare. Ajo. Por ja vlen të mos që të shitësh në eBay në Amazon duke marrë produkti dikun tjetër. Tjetër çfarë mund të përdor? Website-in nëse ke 120k followers, mund të përdor vëllo. Mënyra më e mirë thëm është pay per click. Pagesë për klikime. Një, ki shumë opcione. Një, mundesh me kryu një website, pra po thëmë ku mundesh me aplikue prej kompanive ndryshme, fut reklamat ato, edhe fito nga jo. Një, ki Tobola, thirët një, është oobula.com, ki dhe më hona sensin, ki kjo Yahoo dhe Bing që kanë krijuar quhet media.net, edhe ajo është sigur AdSense, është e dyta them pas AdSense-it. Ke pastaj shitën produkte që mundesh të bësh quh prej ClickBank, prej CJ thirret 1 apo CJ thirret 1, CJ.com është tjetra domosdoshmë sikur mënyrë ClickBanks, edhe ajo ka produkte
ose mund të më shit produkte drejt për drejt që sa në ty Amazon e këtu. Pa website, ose të kryesh website-in, dërgobri njerëz, dhe më unë gjithë ta 120k që ki followers ti mund të më arrit jashtë në shumë. Pra ndaj ja vlenjë që mos, bëq mos edhe kryjua një website. Pak ti një website që me një qmim të vëleshëm. Një prej website-in me qmim më të vëleshëm që unë e besoj, quhet ipage.com. Okay, për momentin kjo me web hosting, me domain është jashtëzakonisht shumë e lirë. Okay, got it. Siç e shihni domon 1.50 muaj për domain dhe hosting. Jashtëzakonisht shumë e lirë. Krijt hosting e domain 1.50 muaj. Juve mund t'ju shfoqet edhe më lirë domon. Kjo është për Angli, po juve mund t'ju shfoqet edhe me shpeshherë ndodh me 99 cent. Plus, kur bleni nga kjo, e ka edhe voucher codes, siç e quajnë, që merrni një kod online, shemë po e shkruaj vouchers code for ipage.com, diskant gjashme, edhe ki, thë 83% kër e blesh për shambull me këtu. 83% për vitin e por, ju shfoq. Edhe kliko këtu, e merë kodin. Kjo është, kër shkon atë procesin e plesën domenet gjitha, shkon procesin e bleres, atëherë t'i hek qëtu paro, që më spaguhet t'i qmimin e njët për kryet. E kryo një website, nësës dhe me kryua, kam e website-in tjetër, OX Web Designs.com. Mund është me shku drepe drejt këtu, edhe ta mbaroj për shembull një website design shumë të kollajshme, ose tjetër mund është me shku dhe në Fiverr, i kërkon dikuj management vëlletshëm ta kryo një website. Ose mund drepe drejt, ku do një YouTube, Facebook, ta kryo një website, do shte management si shqiptor, jeshtë zekë një shumë të lirë. Mund ta bëj atë. Okay. Edhe pasi që e kryen atë proces, atëherë aplikon me atë website për AdSense, nuk aplikon me një herë, por aplikon basi që ke dërgu disa vizitore, disa sene, si që shpjegova më parë. Edhe fillon me fitimin parave online. Po më shumë sugjeroj që të krijosh website fitash, se të garantoj që më shumë kime fituar paro prej klikimeve me atë 120k që ki followers, se sa kime fitu dhe më unë duke shqit produkte. Pra ndaj këtu, kur i ki vizituarët, që maja ta vizituarë, jepi diçka që aty në pëlqen. Shumë njerës për shumë thujnë, ovo se qëfar loj website të krijo jo në kur për vizituarët e mi, kam ka shfonca. Më e mira, më saharoni këtë, më e mira është që të krijohet një fanpage apo një website që t'ju përshtotet kategorisë fanpage. Për shumë, nëse ti ata fanpage ke fitue duke postue lojra ndryshme si lunte e gjitha tjera, atëre website do të kryohet për games, për lojra, sepse është i ngjashëm me kategorinë njëjtë. Po nuk duhet ti dikujt që janë fëmije, janë të lue për lojra, janë të interesume, të kanë bë follower ty në Facebook, ke arrit një fanpage të modhe, ndërsa i jep lojme dhe më honë të rritur është apo diçka tjetër. Ata s'qen të interesun, shumë prej ty në bëk i dhe blokujnë linkën, nuk shkon ajo procesi. Ok, këtu përgjigje s'kam... Ok, si humor dhe me thonë. A dine që farë është ad mediation dhe për që farë shërben. Ok, thëmë vërtetën, herë po që për ndëgjaj për këtë. Po, mediation është si ndërmjetësim. Kështu e kuptoj për gjuhës angleze. What is mediation? Por çfarë shërben, nuk e di. Dërgoj me URL apo diçka se thon vërtetën nuk e kam ide për atë. Mund me hop kartel viza studentore në LB nga Prishtina apo card credit. Credit card nuk keni nevojë, përderisa është viza debit card, atëherë mjafton domthonjë që të paguosh apo blesh diçka. Kjo është e qëllimi gjithë shkofit. Viza debit card, prej asaj credit card-e e ka vetëm një ndryshim. Credit card, ti mund është me shkue në minus më tepër se ke paro ato. Për shamë, sikur kur ti mash huazësh paro të bankës, njëta mënyrë është kënë me credit card. Për shamë, ne limitin e kem nga njëherë 2-3.000 pound në credit card. Që ka do thotë që nëse ti s'ki paro, ti mund të marrë bankër 2-3.000, të rjekësh për bankomati edhe pëse s'ki paro në atë gjërë logari. Ndërsa, Visa debit card është ndryshe, është e gashme për pagesën, pagun dikon, merë paro për dikuj e gjitha tu, për nuk mund shkojsh ma pak sa i limiti,
ma pak se nëse ki 0 llogari paro, do me thonë, në llogarinë tuaj, atëherë ti s'mundesh me pagu diçka dikun tjetër sepse s'ke. A me kredit kortit ndryshe, me këtë mund të pagush e gjitha, por nëse kthen parot në kohën e caktuar, atëherë mund ta marrësh një interes jashtëzakonisht madh prej kredit korti. Kjo është ai procesi të mohon kësojna. A mund ta përdorësh në Le Bank, me sa diun në Raiffeisen Bank është për momentin më e mirë ndoshta për PayPal, por ku hapa bën vetë ndryshimet po bojnë bizneset po bojnë marrëveshje ndryshme me kompanitë online, kështu që kjo mund ndryshoj, mund ta provon edhe në Le Bank. Bank. Më mira procesi është që shkoni drejt për drejtë ti pyetni ata. Më mira procesi është. Okej, jam interesuar të punoj online, më duhet një kartel, po a vlen ky kartel që të punoj për shembull me kompaninë PayPal? Në atë raste, dikush që është i avancuar këtu fare punësh, jo të pyetet dikush që ndoshta nuk ka kohë idenë fore dhe është aty vetëm për, domethënë, dhënien e ndonjë parave çka tjetër. Pyetni një person caktuar i dedikuar që mund t'i jap përgjigje sakt sa për këtë asoj. Qoftë nevoja dhe merri një letër ku konfirmon çka ai personi ka thonë, që të dish 100% që a bota jo apo jo. Përndryshe, problemi më të madh që kanë ndodhur me PayPal kanë qenë vetëm prej bankës QI, nuk ka qenë prej PayPal-it, por ka qenë prej bankës. Sepse banka nuk ka pasur ndonjë marrëveshje diçka edhe si plotëson ato kritere, domethënë që PayPal punon me ta. Me çfarë numri celular mund të më regjistrohen nga Kosova? Mund të më në LB Bank më regjistrohe mendi më të lutë. Nuk e di të thënë vërtetën se çfarë lloj numri lejon. Por ti kur të regjistron një llogari në PayPal, ti patjetër duhet më jap e zgjedh shtetin. Kur të zgjedh shtetin, PayPal nuk thot ty jep një numër prej United States apo diçka tjetër, po të kërkon domethënë me kodin e ati shteti edhe numërin që ju posedoni në vendi ku jeni. Prandaj jepet numri i vendit tuaj. Nëse atë nuk e pranon PayPal, atëherë vetëm vështirësitë janë drejt për drejtë mund pay PayPal edhe çati vendi, për shkak që domethënë nuk janë prapo thënë plotësu gjitha kushtet që PayPal ta pranoi atë. Ko rrose që shteti ka plotësu kushtet, po PayPal nuk i plotëson, në këtë moment hezitojnë të mund të shtujnë disa shtete apo vënojnë të shtujnë disa shtete në aplikacionet e veta që kanë dëmëthonë në PayPal. Janë nga Kosova si të hapë një PayPal, po më shfoqet shtetësia Kosova. Nuk gjindet, a mundet me Albania apo Serbia. Që të mund një sugjeroj dëmëthonë që të ketë nga Albania, nuk do thotë ko persona. Nga një herë kur e kjoj një vetë, disa persona më pyysin dhe dhe, oh, po, unë e kam PayPal. Ke PayPal, po, varsish prej kohës, unë e thash, ko persona që ta zëmë sot nëse registru në PayPal, mund të kjoj një logari. Ndoshta pas disa vite, mësë marveshën dhe shtete, qa dihën qa, edhe mund mësë kjoj me PayPal. Po, ai PayPal që kam kriju më porë, më kam betë ente. Janë edhe këto mundësi dhe më hoqë që ndodhe. Nëse shteti nuk zgjidhet ato, atëherë do zgjidhet shteti dytë. Këtë rast, nuk kam problem që ti mund të krijosh një PayPal account prej Shqipëria. Së kam problem, edhe mund të zgjidhë dhe mund në Albania. Po qëllimi është edhe konfirmimi e ati PayPal-i. Besoj që nëse ata letër nuk të kërkujnë prej PayPal-i, atëherë mundesh me kriju. Edhe prevon, fund fori dhe mund, mi afton. Këtë qarë mundesh me bo është që shkru për shambull, spori do shkruhet numri rrugës edhe rruga. Për shambull, numër 23 Zënal Hajdini. Po mendoj numri shtëpisë edhe rruga. Pastaj me poshtë shkruhet qyteti. Për shkak mush me shkruhet Kosova, Prishtina. Edhe nëse me presje Prishtina. Shteti i zgjidh Albania. Edhe kodi postor do të jetë i Shqipërisë. Ky është pak ai problem. Problemi që ekziston këtu është që shumë herë kur shkon postën shqiptare kuptohet njerëz janë të vetëdijshëm edhe i dinë paraforsisht se kanë probleme të njëjta, si e shohin letrën që okay, kjo thot Kosovë, për shkakun Prizrena për Prishtinë, okay, duhet ta argëtojmë për Kosovë sepse nuk është këtu në Shqipëri, sepse kjo adresë nuk ekziston në Shqipëri. Varësisht prej personit, po ka edhe postier ndoshta që e ignoran ato, e harran edhe vetëm me gjunë. Thotë gabim edhe e gjuan atë letër. Prandaj i mbetet çdo individi ta kryej punën e vete. Por a mundesh
Mundesh, unë besoj javë lejnë, tek pika më ti nuk humbet as gjallë. Nëse mundesh me konfirmuat, llogaria e konfirmon. Nëse s'mundesh, atëherë gjeni një mënyrë dytë. Po besoj javë lejnë që ta provosh. Kam përnuar një janë post e kuptoj për afërsisë se si është procesi, prandaj edhe po e flas këtë. Nëse mund të më përgjigjesh tek shitja e produkteve eBay me del tarife 50 dhe kode, do mëoni eBay i tërheq këtë tarifë më një herë apo pasi që shitet produkti. Faleminderit për veten. Okej, okay, faleminderit shumë edhe për pyetjen. Tarifa 50 kode pse të ka dolë ty, unë besoj ndoshta 50 kode ke filluar të shitesh në produkt, nuk më ndal ty një tarifë 50 kode kur ti atë produktin ende nuk e ke shit. eBay nuk të merr ty eBay ka shumë mënyra. Njëra prej tyre shpesh herë thotë mundesh me publikuar 100 postime, 100 produkte, edhe pasi që të shesh ti ta marr përqindjen. Këtë bën eBay, ose procesi i dytë është ti e paguon për fotografitë që shfoq atë. Për shembull, në fotografi mund ta ketë folas. Më shumë se në fotografi, atëherë mundet me të marr ty para, ta zonësh dikon 25 din 35 cent me sa dione, është në fotografi dikon ato. Ta shi ti e shton sa ma shumë edhe shton ato. Mund të jetë edhe më pak. Mund të jetë edhe më pak, s'mund të thëmë asgjë për atë. Mund të jetë edhe më pak. Edhe e pagun ti atë postimin që ke bërë, do të thonë website në eBay. Sepse mos harroni se eBay ka vizitor, ka blerësa që shtojnë interes për çdo ditë me miliona blerës. E në atë rasti s'ki nevojë për shkak të paguar paro dikun tjetër në ai motor kërkues qoftë Google, Yahoo, Bing e tjera, që ti më mor vizitor prej tyne e nuk duhet të paguash shumë, por më mor vizitor në website që ti më arrit shitje. Ndërsa këta ti s'ki nevojë të paguash, ti e paguon vetë atë përqindje që po poston çat produkt, më fillon me shitje sepse eBay për çdo ditë merr vizitor. Biznesi që paguon reklam jashtë në shumë. Përqindjen e parave që merr, prandaj thon, biznesi shkon kësaj. Vitin e parë mendon që më shkon humbje. Një biznes i fuqishëm e kam lofë që shpenzon paro e din atë dritën fund tuneli, si stujmë na, që do del një dritën fund tuneli, e din. Pse? Se janë specializum dhe më honë këtë punë. Edhe vitin e por humbë. Vitin e dytë e merë një fitim për t'i plëcu ato pagjesa ndoshta gjatë vitit por edhe dytë. Vitin e tretë fillon masi, por i bej ko që so so vite, dhe më honë këta atash përshka që paro t'hyra kanë shumëta, bën edhe dalje. Daljet janë në këtë rast reklama ndryshme atje. Kështu që vizitorët i kije folas, ja vlen. Besoni që ja vlen. Pas të kohë të tarif nuk mund të jetë pas të kohë të tarif. Ma dërgo ti mua vetëm tekstin, kopjo tekstin edhe ma dërgo, edhe më tregon që ja kështu thot për shkak të bëj postimin në këtë gjuhë, unë ta përkthej atë tregoj. Po tarifa pas të kohë nuk më mendet që mund të jetë. Varësisht për produktin, nëse shet një produkt shumë shtret, jashtëzakonisht shumë shtret, flas për mira euro, atëherë mund të përshamë të mërë një tarifë. Okej, okay, të shkujmë pyjtën tjetër. Të se gjërësht të kjo është një grupë në Facebook ose në Discord, të zikur tjetër ku është që parë mund të tërgojnë eksperiencën tyre. Po, atë grupë e kam krijuar, për tjetër kam krijuar, që më shkëllë në Facebook, e të tërgojnë, e grupën e kam, po gabimi jam dorës ka qenë, thëmë vërtetën prapë, për shkak pa mundësive që jemi kry punë në ku, thjetë OXCOS Group. Këtë kam qutur, dhe më honë, kam një ku që kam krijuar, edhe si që shini, dhe më honë, vetëm me shkruani OXCOS Group, këtë këtu, edhe e gjeni. Në atë rast, mune, dhe më thonë, me orë të kjo, edhe të shtroni gjitha pyte që ju e dëshirani. Shtroni pyte këtu, edhe një përgjigj në qoftë, edhe këtë grup, një përgjigj në live, poshtë, edhe mund të andimu njëre tjetër. Poshtë, dhe më duhem edhe të shtoj linkën poshtë, ti bëj disa modifikime në video që ta kuptoni ju se cilë kjo është kjo grup edhe shkoni drejt drejt këtu. Okej, pyetja tjetër a paguhen toksat nëse merresh me dropshipping apo duhet rrezuar si biznes? Pyetja jashtë zakonisht shumë e mirë. A paguhen toksa ato? Në realitet toksa në shtet po duhet të paguhen. Po shumë persona i ikun këtyre. Qëllimi i ikën këtyre, sepse unë tash nuk po sugjeroj që ti ikë bëjnë njëtën punë, po të spjegoj mënyrat që mund të shmi kry. Por shambull, ko shumë personat që punojnë në AdSense account, punojnë në YouTube, gjitha ato, me regullë është që ti do t'i kalosh zdo të ordën shtetit tuj, në këtë rast e kanë vendin e saktum të kompanisë,
të ne qumët për shambull Inland Revenue, ku ti do t'i thërsh ata dhe t'i shpjegosh, për shembull, kam një biznes këtë, jo biznes, po ta zëm punoj edhe tyra kam kaq, e ata pastaj do më honi qënë ti gjithë mund prova t'yne, edhe ata morin toks në bos prova që se so ke fitu ti. Pa tjetëri shqyqyjnë edhe ato të dollarat, për shembull, nëse ti ke hop një biznes vucër, edhe ke pagu ti jashtë në kune shumë tyra, ke blej një produkt, pe atë produkti ke blej, ta i shqyqyjnë tyrat, dollat tuja, së ke pagu, edhe tyra tuja pas fitimet, edhe ta tujnë dhe mohon bost atyne. Kështu që, a duhet para to? Po. A duhet të registruar si biznes? Nëse shet produkte non stop, po, duhet të registruar. Normal, duhet të registruar si biznes. Po nëse shet veç ko paskuet diçka, po sen, po gjithë mund si fillim të mund shme prëvuat. Prëvuar, nëse fillon të fitosh paro, nëse shet që ajo ka arrit qëllimet e veta, atë të rastruar si biznes, nuk është problem, pastaj, mund është me rastruar. Po gjithë mund të të bëhet llogari jashtë të shumë e modhe, në besoni të të bëhet llogari e modhe. Miras, miras, është gjithë mund që ju shqeqoni vetë të shumë ta, edhe merë një mësidhë me të shumë ta, që ju mundi me arritë ato. Nuk është të thonë vetëm e shqeqova një vetë, unë tash po hi online, edhe drepe drepe, po e bëj një të punë. Jo, shqeqova shumë, ledzohet fort. Për biznesin përgjithësi, mos deshti, për dikon do mëon që din, për dikon që ku një rinë ato, që ka kry një shkullë në to, jashtë se kënë shumë e rëndësishme kjo, jo të fillu vetëm drepe drejt. Sot për sot Covid në YouTube, nëse din që puna gdje, se të thëmë vërtet, mush me arriti qëllimi, pse? Se që farë du që ti të kërkojsh, për që ato mush me morë përgjigje. Krejt, prej fillimi, do mëon, se si niset një proces, një biznes, ku, kënë duhet të kontaktosh, që ta regjistrosh atë biznes, kur, në cilin ku, pasi që ta regjistrosh, më thonë, so para, gjitha këtu ti duhet para, me hulumtu e para që ta regjistrosh ato. Faleminderit edhe këtu për likes, jashtëzakonisht shumë faleminderit për gjitha. Për gjithëve ju, ju falenderoj dhe mund për që keni bërë për mu. Në atë aspektin, po mundu atë ju ndihmuna, po e shofë që edhe e dini që është falenderimin e punës që po e bëj, kështu që ju falenderoj edhe juve shumë që bashkë që në këto vete. Astera, sa paguën dhe si shkon procesi, thëmë vërtetën asë dhe njëherë një teme, Astera s'kam punuar me të, qëllimi s'kam punuar është se si më ka duke për momentin si kompani tjera ma të noja, dhe nuk kam hulimtu shumë për diçka tjetër që jesë, ndoshta e, këtu janë kompani pak ma të reja. Kër janë kompani ma të reja, gjithmonë dhe të marrin formën e këtu, qoftë në për rrjetet sociale, qoftë në për Facebook e gjitha, atëherë unë vërtet e shtoj interes ndaj asaj kompanie. Për ndryshe ju, duket që ka advertisement monetization, monetize, digital advertising company that offers performance-based solution for advertisers and media partners worldwide. Po, do më honë, duket kjo, digital advertising company that offers performance-based solution for advertisers and media partners worldwide. Është, nuk e di, është pay per click, impression per month. Ok, kjo paguam për impression, sa një mirë, më pëlqen shumë për impression. Qëllimi është që për shembull nëse ti dërgon dikon 50 apo 100k followers, dërgon ti tek një website, atëherë kur ata klikojnë, shumica atyre do klikojnë, po ta zëm nuk është numri i mjaftueshëm që ty të pëlqen, shkak ose ti plëson ato kushtet mbos çka ti ke punu për me arritë ata followers. Impression është mirë, impression është ti paguhesh so persona e shohin për shembull ose vizitojnë linkun tënd. Kjo është jashtëzakonisht shumë e mirë. Mund të pëlqen. Njëta mënyrë është me YouTube. Me YouTube edhe pse ti nuk i klikimi reklam, ti merr për impression. Për shembull, 1000 impression nëse i merr në YouTube e kije prej 2 pikë diçka dollarëve, e kije deri në 10, në 7-10 e me tutje, varësisht sa so, pagun reklamuesi në atë ku caktuar. Prandaj ja vlen të mëon edhe ajo. Nuk mund të them, do ta shiqoj domethënë këtë website, po them vërtetën, nuk po du spekuloj diçka, duket që është website domethënë që i ofron edhe reklamuesve reklamojnë biznesin e tyre, po ashtu edhe ata që duhen të bëjnë monetize, ta monetizojnë website-in e tyre apo diçka tjetër që të fitojnë paron nga kjo. A ja vlen so pagun? On vjen shumë keq, nuk e di.
se se kam provu asë njëherë, shtu që nuk duhet shërët genjej, kam dëshirë të thëmë vetëm ato të vërtita në bazë një orisë që në kam. A mi dërgën do të falë me email të tutëm. Falë me email, si të përdurët admin fast. Besoj që ti kam dërgu ato. Nëse ju do të munduhem, okej, admin fast, files, to, me fast, të dërgoj URL që ti downloadesh. Do e shkruj këtë, tjarë i kujtaj veti, që të këthej përgjigje. Është ndihë qysh mui me morë këtë program, si të vetëm për me Amazon Affiliate, video në Shqip. Nuk, këtë vetëm ka kriju që disa ku, nuk për këptej stilnoj, ok, Sony Vegas Pro, Sony Vegas Pro është pak si e fështirë, keni me krake me këtu, po është tjarë zakonin shumë e fështirë të mërë Sony Vegas Pro. Mund të provosh, dhe më thonë, krejtë qëfar duhet është ki dy mënyra, për shamull, kërkon për, ta shumë po thonë kjo është mënyrë legale, po kërkon për Sony Vegas Pro nulled, është njëra mënyrë, nulled, nulled i bje, që s'ko nevojë serial key apo diçka tjetër, është e programuar qasësuj që veç e instalon edhe punon, funksionon, kaq. Është që dikush i ka thyje, dhe më honë atë software, atë kodin e software, ku kërkon ty për serial key edhe drepe drejte asi. Ose, pro, including serial key, është tjetër, edhe më shmi shamë Sony Vegas 2020 në serial key. Niso për ty e këmë vrejt që me Sony Vegas e kam bo koqet pa më shmi që ti të instalosh pa post në dojnë një problem, dhe më nuk mund është fort, ose duhet me bo disable internetin edhe ta instalosh që më shkon verifikimi për mes internetit, sepse databaza e ty në meherë verifikon që është e vjetër dhe qëka tjetër. Jënë të manipulime që më shmi bo, po unë përviti në vorit se qëfar nëse ki për të fitu diçka, ja vrin nga njëherë edhe ta blesha produktin. Por, nëse dëshirën të shkarkoshën, këtu janë ato keyword që mushme përdur për shkarkim. Falënderit për ndihmën, falënderit juve shumë, besoj që ja kam dhënë ato fojë dhe ato senet, sa për këtë admin fast, si të hapi një llogari me të rjesh paraot. Fitoj paraot me ClickSends, si të hapi një llogari me të rjesh paraot. Logaria për ti të rjesh parot ClickSends, që muna me shiqu dhe me thonë se si pagush me këtë. ClickSends Payment Method. Ok. Edhe të regon dhe me thonë që e ko Payment Method me Skrill, me Dvola, me Pioneer, me Tango e tjera. Ok. Muna me shku drepe drejt në website e me shiqu. Kjo është ajo spjegon për afërsisht, apo dhe mundë më drepe drejt të how do I get paid from ClickSends, edhe diso dhe mund ka një jep edhe metodet me dvolla, me check, për mes qeku, qeku i bje të dërgon letrën me shumën e caktum drepe drejt në shtetin ku je, dhe ti pas ta i dërgon në bankën tuj, që ki logarinë edhe ata banka juaj të rejk parot. E kini me Pioneer, me Tango Card edhe me Skrill. Këtu janë atë formët e pagjesës, do më registruesh në cilin do nga këtu kompanit, edhe në settings, pas e ke registruhe logarin me ClickSends, në settings, në adminera, kuptuat atu ku ti ki akses në atë logarin që ke kriju, shkon settings edhe atu i jepit dhonat quft nëse ke pionerit, tangus, apo varsës e qëfar të kërkon, do më dhonash me jep atu. Si të hopim PayPal limit account, këtë kam sfigu me por, mu është me shëqu dhe morë, kam sfigu me por. A është folja sa përme me pagjes, probleme PayPal, merë PayPal extra masterclass i zhjithi. PayPal është foljas, nuk e pagjes pagush me PayPal, por, gjithë mu është do pagjes që ti merë prej një kompanije që ti kem përnu qoftë online, apo diçka tjetër, apo këshit produkte, atëherë që ato e merë një përqindet vogër. Përqindja është e vogël, nuk është përqindja e modhe që njerëz mund të rëmë, për shkak kur flas për përqindje, ti kush mendon 30, 40, 50%. Jo, s'po gjatë bëjmë ato. PayPal përqindjen e kit vogël. Për shembull, mund ta shesë një produkt 20-30 ponta apo diçka, mund të marrës 30 cent, 20 cent, 25 cent, pa më parasysh. Kjo është ajo variant që sidh me PayPal. Si mund të fitosh prej këtyre? Thënë vërtetën, disa prej tyre më kanë pyetur ta krijoj kit vetë, si të fitojmë para duke plotësuar survey.
A përfiton para duke plotësu survey? Po, po varësisht për shteti. Nëse shtetin ta zëm disa shtetet që janë të fuqishme, qoftë SBA-n që është njëra prej tyre, domethënë që më shumë të reklamimet bëhen, edhe shtetet tjera, qoftë Kanada, Australia, Gjermania, Franca, Belgjika, disa shtetet domethënë këtu që paguajnë, atëherë ti mund të plotësu survey dhe merr kogja mirë. Survey me plotësue është një e keqe, sepse kur t'jep t'i dhonë dhe detojt e caktune, për shumë me jep një email adres t'uje. Gjithë mund kur të registrosh në këtu t'me jep një email, me kryu një email, po sa që më krejt jetër, sepse të bombardojnë me email-a ndryshëm për çdo dit. Ti mund kesh me qindra email-a për çdo dit bombardojnë këtu. Pse? Se ti kur plëson një formular këtu, të kërkon emrin, bëjemrin, adresën, numërin e celularit t'uj, dhe me thonë, për me që ofertë aty. Tani, ata e shesin njëtët dhona e shesin në kompanisë 2, 3, 4, 5, 6, të më honë dhejtë e din të jetë bombardojnë me e-mail dhe me këtu. Pra ndaj është ajtë qëllimi i server që jo shumë kush i pëlqen këtu. E, nëse dëshërën të plesësh, po, ki server që pagun për shamë me 85 cent, 1 euro diçka, 2 euro diçka, 3, 7, shkujnë dhe me tutjen, varsish prej server. Por, a mund të fitosh këtu? Po, shkon në website tyre edhe mundesh me fitua drejt për drejt vetëm plesu serve. Ama, mos jep detoje tuaj atë personale sepse të bombardojnë me këtu e-maila me këtë sende tjera. A ka filluar kush a ka fituar kush por prej YouTube si i ri jam këtë lëmi? Po, 1 miliard për qëmë lojt është në po, une bili shumë herë në YouTube kam shkua, mund të them lirisht edhe mbi 500 stelinga angleze brenda dite. Po flasë të brenda dite kam shku vetëm me video. Por kam marr ka pos roste, kam marr 800 diçka mijë views brenda 24 orëve në videot që kam uploaduar, ka pos roste edhe milion që kam shkëlqyer domon brenda një dite. Çka do të thotë që ajo është para. Kështu që po, pe YouTube unë të garantoj që merr vetëm do të pos ide për kushtim me kriju vedo, paku edhe dorim. Dorim do të jasë kënë shumë. Së mund është ti me kriju një kanal sot edhe të shpresosh dhe më honë se gjithë shka do të transferuat brenda një ku shumë shku. Ja, ja, nuk mund është. Ose, ty sende më ndodhe, mund të apëtëdosh një vedo që është jasë kënë shumë interesante, ta zëmë edhe e ka rok një moment caktum, ku njerës kanë fillu e pëlqenë ato, nëse pëlqenë vedoja, vetëja është në 10 minuta, fillojnë njerëz të shkrujnë komente, share ato, ndoj ato, like ato, atëhere ajo video merë hove në madhë, edhe YouTube e indekson atë video, edhe e rekomandon atë video, tek tjërë, rekomandimi është seni me mirë që ndodhë në YouTube. Nëse YouTube ti rekomandon 1, 2, 3 video, pa më parasysh soj kje, atëhere ti i bie parave, i thëmë vërtetin i bie parave. E kjo ndodhë, kur një video ka marrë një hof të madh, që shqyrtohet për njerëzve, atëherë rekomandohet nga YouTube. Kështu që po, vëllai, do të thënë po, më të vërtetë do të fiton. Si të fitojmë bitcoins prej Browns? Jo, sa kam idenë sa për këtë bitcoins. Asnjëherë s'kam dorë të merrem me këto bitcoins. Qëllimi im vetëm ka qenë se munduhen edhe pak ligjërisht diçka të postën, diçka që e shoh, diçka që është më qëndrueshme të punoj se sa disa që shumë herë mund të humsh nga këtu. Këtu janë kanë nganjëherë sigurisht këtu njerëz kur ndodhin në ngjarje bëjnë spekulime ndryshme, jo ka shumë ndodh kështu, jo me siguri këtë atë. Mu më duket kjo Bitcoin në një mënyrë e ngjashme. Pse? Njerëz ndryshëm nganjëherë edhe nuk e dinë edhe kush e ka krijuar për shkakun, çu Bitcoin çu diçka tjetër. Domthonë këtu monedha që krijojnë nuk janë qëndrueshme për këtë gjatë dhe nuk besoj që fiton ai që ka krijuar, shumë shkurt, ai që ka krijuar fiton njerëz zakonishëm. Edhe disa që hulumtojmë njerëz zakonishëm këtu munden, po edhe pa humb goxha shumë nuk fiton ndoshta diçka tjetër. Prapë një të mpyjnë të regoni një video për Bitcoina, më vje shumë keq, nuk kam video. Si ke emrin në Instagram, është OXKUS, kretkovën. Nëse kam video me copyright,
nuk me pranojnë për aplikim, apo jo. Ja, ju që me ka bloku vidën, por që fiton ai shikimet që marrën. E vërtet, mëse vërtet, këtë e kam sigurë me por, nëse një video është me copyright, të vije si proces i personit që ka krijuat video, edhe të vije ty. Tani YouTube ka bërë dhe mënyrë automatike që për momentin që një video veç e ke kopju nga dikush tjetër, shfoqet domethënë me third party match apo copyright. Ka pas persona që ndoshta kaluam ka marr video të mia personalisht, edhe ka menduar që ti më akuzoj mua domethënë për ato video përmes YouTube-s, duke shkruar gjëja se ato video unë kam vjetër, ndërsa ato kanë qenë të mia 100%. Prandaj shumë herë këtu e shiqen YouTube kohën e aplikimit. Për shembull, kohën e uploadimit. Nëse unë këtë video e kam uploaduar sot, dikush tjetër nuk mundet me uploadu dje, sepse video posa është krijuar sot. Nëse më kuptoni mu. Prandaj YouTube nuk mund të mashtron këtë aspekt. Dytën është, ndoshta mund të bësh dëm një personi, po nuk mund besoj nuk është asnjësh. Unë besoj diçka drejtësi në jetë, edhe gjithmonë një jetë mundon atë bëj drejt ndaj dikujt tjetër pa lënduar dikon tjetër. Kam një foqë në Facebook, por nuk di të menagjoj, po më të si të shpendoj që me qenë më shumë klikime, apo me qetë për mes kartiles, a ke mundësi të shkruaj, ok, në private sene. Menagjimi, vore që farë menagjimi, vetëm më më bëj pyjtje në këthjort lutna. Farë ndirë shë jashtë zakonë shumë për pyjtje, farë ndërëj për këtë, po pyjtje tjetë pak ma e këthjort, kur thua menagjim, që farë loj menagjimi me ndonë. Nëse me ndonë menagjim për gjithësi, se s'mund të fitoj parun nga jo, atëherë parun nga jo shumë e thjeshtë të vetosh, e këtërguva gjitha pikat që mundesh me fitu prej një fanpage të kje. Qoftë për shambull, nga i fanpage, fanpage është vizitur që të kje, ata janë njështë që të kanë djekë ty, për qëllime, dhe me thonë që ti ke bo postime edhe ka pëlqy postime tuja, e kinë djekës dhe me thonë në atë fanpage, në atë rjetë social. Pra ndaj ti mundesh me shfizu ato për website, ku ki reklama ndryshme apo edhe produkte që do më shit. Po gjithmonë thëm, nëse jeni të interesuar në disa prej juve të shitni produkte dhe thuaj, ok, dëshiroj të fitoj prej këtij fanpage në produkte, atëherë puno më shumë se një kompani, mos puno vetëm me një. Për shkak vetëm me produkte do kryj gjithçka. Jo, jo. Futet reklama, domethënë një kompanie tjetër, çu prej Google këtu, apo siç thash prej Yahoo Bing që është media.net, provo edhe prej tyne. Fotë reklama ato që ti të fitosh edhe për produkte, nëse së fiton për produkte, fiton pay, pay per click, apo reklamove që është foshë në website. Nëse së fiton për reklamove, me që se besë që fiton gjitha ta followers që i kije, atër fiton edhe për produkte, të bom, fiton edhe pay, po nëni me 2-3 kompani nësë është e mos për brend një website, sepse, nëse ju paguni paro, për hostin edhe për domain, atër shfrytëzon edhe në hostin tjera që fiton nga i website. Po mos e leni vetëm ashtu pas një ide, vetëm paguni diçka. Si të shkarkoj softwarin për me kju video të lutem. Softwarin, si të vetëm për Amazon Affiliate. Vorcen software po flat. Prap se prap ju lutem, vetëm kur bëni pyetje mund sërish ta saktoni domthon emrin e softwarit. Si të shkarkoj softwarin, unë tregoni se ndaj software, unë ju jap. Domthon as software nëse kam prezant. A mosh me tërgu ma shumë në detoj për AdSense, sepse nuk mund dhe më kyq, dhe kur përvoj me registru, me thot t'i jap url link of your konto web. Qëfar duhet të bëj? Okej. Okay. Shkoj tani, po e hopi Chrome, edhe po aplikoj për një AdSense, apo të shkoj drejt për drejt edhe këto prej këtyt. Mas por, për shambull, google.com/AdSense. Kaq. Kur vjen kjo, linku i parë është kjo, google.com edhe AdSense. Klikoni në të. Tash për shkak që më kyç që shola nuk më dërgon kjo account, si thot, është suspenduar më parë. Por juve ju dërgon tek web foqja ku mund të aplikoni. Shembull, po e bëj prap. Okay. Më pra, po shkoj te Chrome. Kësi mënyre ose vetëm AdSense, ja kja është thot kyqe me një logari, e keni si këtë mënyr
get started apo sign in, get started mosh me bo. Edhe pastaj shfoqet të URL, URL of your website, apo URL-ja e websajtit që ju keni. Këtë rasti që thash më parë, dhe më do të keni websajtin me hosting. Nuk shkon me blogën këtë rast, sepse nëse keni blogger, atëherë mund të shkoni drejt për drejt në blogger edhe aplikoni si mënyrën që ju kam sqaruar më parë. Nëse keni me WordPress apo një platformë tjetër, me .com, .net, .org, info, etj., më shumë preferuar domon .org, .com, këtu preferuar sepse .info më duket nuk e pranon. Me kon shembull domeni, duhet me kon emër. Shkon gjithmonë me http 2 pika. Mirë është të jetë me HTTPS secure, sepse kjo ndihmon në aprovimin e asensit. Dhe ju shpjegova më poshtë se si mund ta merrni domthon këtë SSL certificate apo SSL certificate, thirret çuhet këtu nëse e shqiptoj në gjuhën shqipe. Nëse s'keni me këtë me HTTPS, atëherë është me HTTP vizat, edhe është domeni juaj. Për shembull, po e marr këtë fjali shqipet.com. Në momenti që bëhet kjo, kjo thot që URL, URL është për momentin ok. Nëse shlyj një si mënyrë diçka, atëherë mund të shfoqet me ngjyrë të kuqe që më thot që nuk është. Po kështu. Pastaj email adresa juaj, e shkruaj një email adresë që ju e keni Gmail account me këtë. Preferuat Gmail mos harani. You send me customized help and performance. Kjo është vetëm nëse dëshiron të marrësh informacione prej Google edhe ndihmë këtu. Yes nëse don, no nëse s'don, save and continue. Çon në opsionin e dytë ku ti shkruan domethënë adresën tuaj, emrin, mbiemrin, gjithatë ato. Pastaj bën submit, edhe i dërgohet të jap një kod ku ti instalon atë kod si procesin që shpjegova më parë në website. Po veç këtë rostin është në aplikacion, në atë rostin ke në shtim të websajtit. Ato shtun websajtin edhe mërëm kodin, dërsa këtu aplikon për herën e parë. Kaq aplikimi kjo, dërgon drejt për drejt atje. Kjo është e ja, dhe mund që bënë. Besi që ka shku ndoshta atë dy orë, goqa shumë, por dhe qysh me ndi si ma mirë t'i krejoj veden plota dhe t'ju përgjigjna, nëse disove kam pyetje tjera dhe nuk kanë interes ndoshta në qatë pjesë, atë mund t'a shtyjnë vedo, nuk është problem, t'a shiquen të mund tjetër. Kam 130 subs, edhe për du me more subscribe, edhe për du me more pare për YouTube, po me thot nuk mundesh me pa i bo 1k subscribe dhe 4000 orë me shiku veden publika, mo nuk me di qysh muj me bo qëtu 4000. Ok, kjo opcione ndryshme. Me të vërtet është që YouTube për po, ma para nuk ka posë të opcione, po tani ka shtu një limit njerëzve që mund me apliku për monetization. Këtë rrasë është, si stot këtu, du me thonë 1k subscribe, apo 1000 subscribe edhe 4000 orë që kushmeri. Nëse kjo arrijet, atëhere ata e verifikujnë, e shiqujnë, është që kushmeri edhe pas taj dhe mojnë ju këthejnë përgjigje që a ju pranujnë, po nuk do të thotë që vetëm kënë arrit këtu edhe ju pranujnë 100%. Vore dhe me thonë kategoria e channelit, në voret se a keni kopju e vedu dikuj tjetër apo diçka tjetër, edhe në voret a keni copyright apo diçka tjetër, third party match brenda aty në vedu. Nëse këtu nuk i keni, edhe shikushmëria është reale, nëse s'keni përdur bot në ndryshëm vetëm t'i bëni ato views, atëherë YouTube pa tjetër që ju pranën. Si mund t'i arrin e këtu, mënyra më e mirë dhe poster është që bëni reklamë vërtit. Keni 2-3 mënyra. Mundi me përdojë për shumë rrjetet sociale që ju keni fonsa. Dërgoni ata vizitor tek vedet që krijoni ju në YouTube duke shtu linkon. Për shembull, unë mund ta marr çfarë do vedo nga këtu, pa marr një reprekti në vedë. Se shkurt, për as derë në aso, dhe më thonë, do dhe hopi këtë vedë. Kësi mënyre, do e stopoj për momentin. Tani, kopjoni URL, shkoni rritën social për shamu të zënë Facebook, shkoni në atë fan page që ju dëshironi të ndoni atë, për shamu këtë razvet, për shkoni në OX që kam këtë, edhe pastaj këtu ku është post, ju vetëm kaloni Ctrl V apo me paste, edhe kaloni URL. Mënyrë automatike shfoqet fotografia edhe si opcion si të fitoni paro nga Amazon Affiliate bla bla. Këtu. Pastaj nëse dëshironi të shkruani diçka më tepër këtu mund shkruani
qoftë se ende ma atraktive të qetë një këto që shfoqen ma për klikim për njerëz, edhe në fund forë klikon një post. Kjo është një mënyrë për shkakun që shumë prej vizitorëve shohin këtë video edhe shkojnë drejt për drejt. Sepse, po e postoj tash për momentin, që t'i shpjegoj. Nëse klikuat për shkakun kjo, nëse klikuat, atëherë, nëse shihni këtu është shkruan youtube.com, tregon që videoja është për YouTube. Nëse klikuat, kjo e dërgon drejt për drejt në YouTube. Tani, unë posa i bërë do thotë kësoj video, një views. I bëra me njëherë një view më tepër. Kështu i merë ato views edhe fitoni. Kjo është mënyra e folas që ju mund ta bëni, po edhe ka mënyra shumë tjera. Për shembull, ka disa forume për YouTube, ku ju regjistroni në ato forume, njëra për tyre është YouTube forum. Po e shkruaj kështu. Ju ke support Google nuk është. Që kjo? YouTube.com. Kjo është një forum shumë i famshëm ku ti regjistrohesh edhe në settings e shkruan ato URL të website këtij të YouTube channel që ti ke. Çfarë do të thonë? Që ti inimon këtij komuniteti me përgjigje. Dikush bën pyetje ti kthen përgjigje, edhe gjithmonë shfoqet URL e YouTube channel-ut që ti ke. Ktu janë mënyra folës ku ti i dërgon vizitorët, pastaj shumë nga këta vizitorët, nëse pëlqen për shembull ti si përgjigjet që jepet gjithë ato, klikojnë në ato dhe shkojnë drejt për video tuaja dhe bën subscribe etj etj. Kështu arrin. Këtu janë mënyra folas ku mundesh ti me krijuar blog ndryshme, website të ndryshme, reklamime ndryshme diku tjetër edhe me dërgu vizitorë. Mënyra tjetër është shkon drejt për në Facebook, janë shumë të lira këtu. Edhe merr vizitorë duke paguar Facebookun. Pagun Facebookun që ta reklamoj dëmon YouTube channel apo video tuja. Ato mundesh me pagu nëse bën worldwide apo çdo shtet, atëherë mush me morën 0.02 cent për një shikueshmëri. Mënyra më e mira është që të reklamosh drejt për drejt në YouTube. Në YouTube është shumë e thjeshtë, vetëm krijon një llogari. Llogaria quhet Google Ads. Tani, përpara ka qenë AdWords, tash e kanë ndryshuar, kanë bërë Google Ads. Për shembull, kjo këtu, edhe kjo që është drejt për drejt në Google Ads. Start now, edhe e krijon. Do të krijohet një kampanjë, reklamon videon të që ti dëshiron. Në atë video do të më prit për verifikimin e YouTube-s se shiçan do më plotson ato, nëse se plotson kriteret. Kur them kriteret, për shembull, nëse ke kjo beauty në video dikujt tjetër, nëse nuk është video juaj, nëse ti ke në IM në kompani, për shembull, nuk mush me shkruaj check out my WordPress website. Shiqon e my WordPress. Në moment që ke përdojë fjolin WordPress, këta e njëfen si copyright që dikuj tjetër po ja kopion emrin ato. Pra ta nuk përdojë, mush me bo web design. Shiqon e se si, ose unë kryoj web design. Unë e bëj web design. Në kësi mënyre web design nuk është fjali e një kompanije. Kjo është mënyrë generale. Mush përdojë kësi suj që t'ju pranej vedën t'uj. Po sa t'ju pranej, filloni ju. Si mundi këtu me Google, shumë e thjeshtë, me 0.01 cent, mund është për një view, për një shikueshmëri në video. Tani, merrni, filloni shikueshmëri, po ashtu merrni dhe subscribe. Nëse njerëz pëlqejnë video tuja, po ki me morë subscribe, se për një persona pëlqejnë video tuja, bën like, bën share, bën subscribe, etjera, etjera, edhe ti fiton edhe subscribe, edhe views. Në atë mënyrë, shpenzon paro, por gjithë mundu me po budgetin të mojë. Ko shumë që nuk ka mundësi shpenzojnë budget, pra ndaj do e kella e mënyra fore që një spjegova. Po ata që ka mundësi të shpenzojnë budget edhe ka një, këta anglisht e quaj një fjoll aim. Aim i bjen kur e ka një drejtim që ja do me arrit një cak-caktum. Edhe nëse ki ti atë ide, edhe ki video tuja 100% jonë originale, nuk jenë dikuj tjetë që ki kupju, e ki atë drejtim atë aim, atëhere ju i avlin të mund që ta përdoni këtë Google Ads që të promovani. Si duhet të aplikoj për të registru dhe qëfar duhet të shkuj në website? Fito paro në YouTube, AdSense, spjegim, hap mbas hopi. Aplikimin e kam spjegua se si të bëhet, kam kriju e video tjera të posashme, se si të aplikoni. Si duhet të aplikua shumë e thjeshtë, channel-i do të arri pa tjetër të kryosh diso video, nuk mund është pas një video të aplikosh për një AdSense, gjithmonë do të kesh një YouTube channel,
pas YouTube channel uploadon video, pas uploadimit video duhet të jenë originale tuja, jo të kopjuara gjithmonë. Mos kesh copyright, mos kesh third party match. T'jen unike. Pastaj kur të arrin ti 1K subscribe si thash apo 4000 edhe 4000 euro shikueshmëri, vije tek monetization edhe aplikon për herën e parë për një access account. Besoj që ta aprovohet, sepse janë gjithë shka si e thashu në përputhen edhe plësujnë kushtet e regullove që YouTube regullove që YouTube i ka vu edhe të më honë pranohësh. Pastaj ti vesh uploadon video edhe fillon parod mënyrë automatike gjithka. Klikimet që merë brenda videove, të reklamove, shikushmerin vetëm shikushmerin video që merë gjithë ato, parod shkujnë drejt për drejt mos harroni në Google AdSense. Mund të shiqoni atje. Po ashtu edhe keni edhe Analytics në se për shkak këtu Analytics, edhe nëse keni monetizë, ju shfoqni tregon sa so, ai channel ka arrit në javë, në muaj, në ditë, në pa marr parasysh të fitoni nga ajo, edhe poshtë ju shpjegon cilat video më shumë ti ka marrë fond të madhe. Prandaj kjo analitik duhet shqyrtuar shumë. Pse duhet shqyrtuar? Sepse këtu mush me por analizën ko baki vetëm një video ka marrë shikueshmëri shumë të madhe dhe ka gjeneruar torta, ndërsa video të tjera më nga pak. Prandaj çfarë bën ti? Nëse ajo video për shembull ka qenë me titull si ta ndërtojmë një shtëpi, pa më shembull. Edhe më shumë ditë ka pru para, po tjerat vetë kanë qenë si ta blejmë një produkt aty ose këtu, edhe nuk ka morë para, atëherë ti çfarë bën? Fillon të krijosh vetë në gjashmëri me ato si të krijohet një shtëpi. Nuk do thot vetëm si të krijohet një shtëpi, si të krijohet themeli i shtëpisë, si të krijohet si ta vum derën në një vend, drejtorin në një vend. E gjëja të tjera që janë gjashmëri me atë shtëpinë, e në atë mënyrë tash më së ti fiton para edhe më tepër. Si duhet të aplikoj për të registruar, në çfarë duhet të shkruaj tek websajti? Këtë vetëm sa ju kam përgjigjur të më thonë, si mund të aplikoj, edhe këtë ju kam përgjigjur. A mund t'ja japësh një shpjegim për Forex? Të vërtetën absolut e di se shkon procesi Forex, por çfarë shpjegoj për këtë nuk e kam në qef vet, edhe nuk kam qenë interesuar asnjëherë për Forex. Forex është më tepër sa përket valuta ndryshme që ti duhet të shqeqosh kur bi ajo ti të investosh edhe të më thonë kur ngritjet që ka ngritjet dhe ulet ti duhet investimet bashkë në kohën e duhur ajo duhet të kesh dëmonje jashtëzakonisht shumë kohë të madhe që ti kushtosh kjo dhe Forex dhe gjitha këto tjera valute që kanë dalë nuk jam shumë i kënaqët me tu sepse një pjesë e ty në fitojnë, po shumica e ty në dhe humbin. Prandaj nuk marr kohën të maon time që t'ja kushtojnë të vaskoj. Po është edhe kjo pyetje si mund t'i tërhesh paron nga edhe website URL dhe duhet të kesh paron e logari PayPal për t'i tërhesh ato. Jo, nuk ka nevojë të kesh paron e gjyre logari PayPal për t'i tërhesh paron nga një kompani tjetër. Jo. Puna është që shumë për nga këto kompani kur të regjistruar shtot zgjedhë formën pagesës. Forma pagesës mund të shtime zgjedhë qoftë gjithë logarinë bankare, qoftë pagesë me qeqe, që do thotë dërgon qekun drejt për drejt në shtetin ku je dhe ti pastaj të rrihek për mes bankës. Ky procesin tjetër për shembull me PayPal, këtë rast vetëm i jep email adresën e PayPal-it tënd. Kaq, s'ka nevojë password apo diçka tjetër, ajo është zbën kurse vetëm email adresën, ata të paguajnë drejt për drejt në email adresë. Që shkon këtë procesi? Shumë i thjeshtë. Për shembull, ata kyçën në PayPal account që ata e posedojnë, edhe e kanë paguaj multiple people. Paguaj, domethënë, punonjës shumët. Ata vetëm e shkruajnë email adresën time, tëndën, tati, aty, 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 gjitha, edhe në fund fore zgjidh secili prej tyre. Për zonën e parë paguaj 450, shumë. Për zonën e dytë 20, për zonën e tretë 300. E tjera, tjera, në fund fundi submit. PayPal mënyrë automatike, se cilë person shumën që aje ka caktu, i pagun edhe parot vetëm kërë kjo që shtim PayPal, i shef parot që ti i ke marrë prej kompanisë caktume, sepse shkun edhe jamre i kompanisë. Më duke pyte që është e njëjtë, a mund të më tërgoni paguan me të vërtet dhe ja vlen të bëj verzionin 250 nëse nuk është reale, kjo atëherë mund të rekomandoni ndonjë foqe tjetër më të mirë. Okej, okay, shqeqajna këtë se qëfar dhe i website është.
is it typing jobs captcha? Okay, a new way to make money. Nuk kam idin për këtë. Thonë vërtitë, nuk kam idin sepse kompanijet shumë ta jënë edhe këtu typing. Shabë shkumë të artikull. Po largonën nga këtu. Pse largonën? Se s'ko parohë shumë të modhe nga tu. Se avrinë të marrë jarëse këni shumë këtë të modhe, kurse ti mush me fitu me një kompani tjetër që është ma profitabile. Pse shkoni me kompani që janë ma, që nuk paguen mirë? Pse thëmë paguni, sepse ju shpenzon shumë energji juve në fund fore dhe nëse merë një pagis, merë një pagis, okej, okay, mund thëmë, apo të vugën nga jo që kënë punu jo. Pra ndaj, ma mi të punoni në diçka që ja blinë, sepse në diçka tjetër për shamë që ma nuk është profitabilin. Këtë rast flasë për këtu. Shumë nga tu, thujnë, si fitujnë këtu? Këtu është foshë një reklama në brenda websajtë tyne. Edhe, dojnë, dëshirojnë prej autorëve ndryshëm me shkru content. Content i bie me shkru artikull. Për shembull, ti i pëlqen shkruash artikull këtu dhe e shkruam. Artikull mund të jetë ndryshëm. Si mund të fitojmë para online e gjësën dhe tjera. Atëherë ti, kur të shkruam këtë artikull, e shkruam vetë original. Edhe kjo artikull mund të gjeneroj këty në paro të zonë përshka që ka reklama edhe kjo SEO e kop artikullin tëndë, sepse je një shkëntor i mirë, shkruan mirë, pa më parasysh, edhe këta fituin të zonë 100. Nëse fituin 100 pound prej ati artikullin tëndë, atër mund të japin ty nështë 25-30, a ja vlenë, nuk ja vlenë, sepse njëtin artikull të mund të shkruash në website të tuj, edhe të fitosh pay per click vetë, pa pos nevoj këta. Procesi tjetër është, ndoshta në disa prej tyre mund të thonë, na paguajnë artikull drejt për drejt si ti të krijosh. Po prapë të paguajnë shumë të vogël prej asaj që ti energjinë ke. A vlen mendimi jam? Jo. Ndoshta mund të jem edhe gabim. Besoj kaq për këtë video, do mundohem të përgjigjja hera tjera video pyetje të tjera që më shtru në YouTube. Mendoj që kjo video është jashtëzakonisht shumë e gjatë. Falenderoj shumë për gjithëve. Mund të bëni subscribe, bëni shtrëni pyetje so ju dëshironi, nuk është problem. Unë ju përgjigj në video kështuesme. Unë jam shumë keq që video është e gjatë, por mendova domosdoshmë që sa më shumë të përgjigjemi çdo pyetje. Falenderoj shumë.